it's gonna be this way. The job's a joke, you're broke. Love life's the way. Feels like you always stop your second day. When it hasn't been your day, week, your month, even your year. Já pá, demo-lo. Em segundos, aqui está a descabra de fundo. Já que... Ok, refrão, por favor, meia. Está a política na cintana, por isso. Mimbrava! Mimbrava! Shoste... Ja, basjedore! Shoste kur i le një lodër një fëmije në dorë. Mi mbroma dhe me si kemi, mi se keni ardhur në show në djelës suaj binyakët. Nëse e njësë pak ndryshe sot. Bravo, bravo! Linda Tyshëm pyetja. Po. Shpate. Votoni, votoni! Ja, po. Ka të drejtë, ha? Si ka të drejtë? Ka drejtë. Është normale. Është normale. Është normale, po. Kjo është një politikon, politika normale në Shqipëri. Si është një politikon? Votoni për... Votoni për motra poja, për nëna poja, për... Oke. Se është një refren që kanë gjithë, pra ndaj. Oke, shumë i bravo. Ej, jam asjadore. Është jam asjadore, po. Super, unë një pyetje kam, vatrën, a, do më thënë, a një vot këti vatrë? Vatrë arë si pavlepsë. Si o zishtë ke? Shkoj të voton, do shkoj vatra për të votuar, do i thonë, mos të mundo, i pavlepsë. Okej, do më thënë, qëfar keni bërë? Kemi larë perdet. E shpis, po se është java zjedhore, po vjen një zjedhjet, po. Êshtë i vitiri për shqiptarët. Êshtë i vitiri për shqiptarët, se plasë shqiptarët e shke do votojnë. Në 25 prill do votojnë të gjithë. Se o zhysh? Po normal. Kanë larë perdet, kanë luer shpin. E ti shpa bëjnë? Te ajo tavolina që kanë te koltuqet, bëjnë shumë kikiri, ka gjera. Kjo përësysh, që përësysh konë për vizit, po. Po, të nëzjeri kremu iski për të pirë. Nuk i abin në rakë tjo se ponqë ose kremu iski. Edhe të vim e tabakat. Ose me zi presi shqiptarës zjedhje. Me zi realisti presi. Qëfar do gatuash për zjedhje, miku im? Kos. Po është kos i për vetë? Jo salat ruse? Salat ruse si për vitri, ola. Jo salat ruse, jo sepse kam probleme në stomakun. Se majoneza sigur të bëngë. Aha, këtë drejtë. Okej, besoj se keni ndarë mëndjen, për këtë do votosht i tiri? Nuk është në shumë akoma. Si? Nuk është sa e shumë. Votoni të drejta poja, të mirë poj, për nëna poja! Okej, sigla! Sigla!
Mos ha shumë këtë javë. Urdhro? Mos ha shumë këtë javë, ta është ditë në zjedhjeve. Okay. Sot java. Dhe unë të them drejtën, po mendoja. Okej. Okay. Mm. Isha atë gjëna goja, s'ishtë me. Je tip inovativ ti kështu. Pse i zgjedh këto gjëra? Jam kurioz. Për çfarë arsye mban dorë atë gjëra? Ku do të dalësh? Si ta kuptoj të publikut. Ku do të dalësh? Do të mu duk organik. Ku do të organik? Mhm. Shumë organik sonë. Mhm. Për të folur për temën që japëm editorialin, unë them se duhet flasim pak me ekspertët. Votoni, votoni, votoni. Për të folur për temën që hapëm editorialin, Donald, po, unë mendoj se duhet plasi pak me ekspertët. Po, jepi, fol qikë më shpejt që të ketë rritë me okay. Misun. Jepi, fol. Aha, aha. Fol më shpejt, hajë. Me ekspertët, kush janë ekspertët? Okay. Se përthej ka marrë dy ekspertë, la. Po, janë ata, nga Ndroqi. Nga Ndroqi? Po, ata. Genardi me Sonido, moro me o... Po, që mund e mërë të keshë e motra? Genardi me Sonido! Count to the Erdhën të mëdhenjt. Erdhën të mëdhenjt e të mëdhenjve. Po, hëmore. Ha, si ju kemi. Onida, më duket se këtë syrin të e ke luer më shumë sa të andej, më duket. Nuk e di. Oke, Sonida, se vetëmja që figurën e asaj nuk ja beson grimjereve tona. Êshtë e vërtet kjo, për? E kam bërë gjithmonë tualetin vetë. Vetë, ska, vetë. Shumë shumë mirë. E, për qa bëhet? Ue, gjonat më dhaje, gjonat bukra, papa faret, keshëm më dhaje. Ba. Si situata? Ba. Kam fillu festimet, vitiri të shpje, jam vitiri për zgjedhjet. Vitiri, kemi mbajtur pe më ndezur. Pse e mbajmë ndezur në Osonida? E mbajmë mbajmë për mbarësi. Asa nuk e di më duke pse e mbajmë për mbarësi. Kemi mbarësi në votime. Po pra. A vjen... Këtë pashë. Jo luft, pashë. Kush vjen pas 12-ës të shpia juaj? Pajësori. A nuk vjen asë Rama, asë Lulja, asë... Ja, këta do të vinë me baklavan dorë. Vinë me kadaifë baklavan. Nuk jo lën dhurata? Po është pëmës? Që më gjeti mua duhet të lajet pastroj shpinë, bo. Po pëse nuk... Dëgjo, kam një ide për ju të dy. Por e pëse nuk meni një vilë të madhe ju? Po ta marë mandi nga... Pëse nuk meni një vilë të madhe? Nga periferia. Me një pastruse. Okej, që t'ju bëjt gjitha punë dhe një kuzhinjere. Se më janë tharë duart mua? Prandaj nuk e bëjmë. Oke, për këtë do votoni, të djelin që vjenë? Ta shi, 6 besh, 2, 4, i 3. Shëm laj, po! Për këtë do votoni, Sonit? Unë do votoj për Josefina Topalin. Josefina, no? Për qëni... Gruaja Ekurt, Iron Girl. Po pse kotë një pjetë i kësho? Më pëlqen shumë, është grua shumë me pushtet. Po pra, vishet bukur. Sa unë mendoj, kjo shiu që po bjen është bereqet, si sa e di Roma. This is bereqet. Shumim. Jo, po duha ndale pak tek Sonida. Realisht pëlqen Josefina. Papa. Josefina është një grua e epur. Josefina ka bërë të gjënë që... Si Madeline Albrighti. Po, jo. Është Madeline Albrighti, është një kështu tjetër që... Margaret Thatcher. Është një tjetër që Josefina Topalli del në një konferencë për të shtyp dhe gjen një kartë kështu. This is the truth. Shikon pak në karta, ngrë kokën lartë dhe thot, I'm the Iron Woman. U të them të drejtën, unë pas kam jetuar gjithë të vitin në gënjeshtë, sepse gruan e Hekurt, unë dija se ishte e një qobani. Them të drejtën. Të drejtën. Ajo e ka status. Ajo e ka status. Tani po e marrë vesh. Unë e dija se ishte Mimi Kodheli, 21-shi. Seriozisht? Po,
Se e gjitha flokët e gjata dhe ndirama lundë e basketbol po shkallës dhe do dhe më duke të mimi. Po qaj se kemi flokët e gjata? U ishte mimi me flokët gjata? Peluta mos e prekeni çobanin. Apo nuk të fjasë gjë. Jo, s'kam probleme. Dhe ku desem se kjo gjatë... Kjo gjëja nuk do pritet montazh. Po mirë. Okej. Thuaj njëherë dhe tamam vëlla, se jemi live. Mos jam pa përmendur edhe Monën. Monën? Monën. Mona, si Margaret Thatcher Mona. Po pse nuk voton Monën? Margaret Thatcher prap. Po, okej. Ajo duket vërtet domethënë si grua kështu metali. Po, po. Është bërkinge Mona sonë, është bërkinge. Ka të bëjë. Është dobsu o bosi gocë re. Seriozisht? Ah! Ajo gocë re. U pashtë një artikull që kishtë dalë në një portal serios, dhe të themi, që Mona shprej që me i liri nuk flemë më, se nuk kam që dua, dhe më thëmë, në i krevatë. Nuk punoj më. Se besoj, se besoj. Se besoni? Valon gjaku, valon gjaku, me rinim. Ja pashtë të theme portalesh. Vërtet? Po e kishtë thënë ajo, më nga guje vetë. Nuk, dhe më thëmë, nuk... Nuk kam e lidhja u me këtë punë në kështu, thotë. Kam, më. Se që ka bolike më vla? Jo s'ka, thjesht nuk po bën gjë, po bën gjë, kjo është gjë, po bën gjë. A jeni shqetësuar, a ka ardhur ky shqetësim në shtëpinë tuaj? Realisht. Ka ardhur ky shqetësim, se po e shoh ligën sa poshtë lart, sa poshtë lart. E ndjen edhe ti këtë gjë. Po sa ndej sa majtas djathas, mora hyp sa veri sa jug, liga sa djathas majtas. Sezi? Ha. Mos ishte pak më spec kjo është ti? Shkon se do mbash përgjegjësi për gjithë ato gjëra që po. Po, po, po. Si mendon? Po për të tjetër, si mendon për të tjetër? E thonë drejtën dhe ata janë çifti përsosur. Kush? Ata janë çifti përsosur. Po, një dorë përsosur. A, ba, ba, ba. Shumë. Nuk ka të bëj, nuk është vetëm ai muhabeti, ka të bëj ndjenja, Donald. Po, në mështë. Të lutëm, bravo që vlerëson fuqi shpirtërore dhe ju atë fizike. Okay. Shumë. Do me thënë ti e the që do votosh Josefinën. Josefinën, po. Po nëse nuk voton Josefinën, kë do votosh? Monën. Bravo. Monën, është me gratë, është me gratë. Sonile që ka me fuqin e grave, me fuqin e grave. Po, po, po ti, po ti kena. Emra ka pushtetin. Emra ka pushtetin, a, që tha dhe uqë Churchilli. Bravo. Churchilli. Shumë. Ka prendesha, prendesha. Po, Gjenar, si me ndonë? Ligjin dhe Lucia, ku se për Mona apo Ilirio? Po, Ligjin, a i bje fyllit, kjo i bje pyllit. Kupto dhe shenë, a, a. Tani, Gjenar, në thuaj të drejten, ky Iliri, po bën qik, nojn qik fushat kjo apo jo? Po, qa fushatë, kjo ka fushatë sfidër me vetë vedhen. Thot, lanqi, lanqi, thot, të qepani, të qepani. Thot, a gjasht Amerikone, treshtore, tu, thot, më bombardoj, thot, zdu me ja ditë fare, thot. O, unë, o, asë kush, thot. Po, së është këshu, tha, e di Roma i tha, së është këshu, tha. Stop, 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 tu, tani. E pare punës, a është normali që presidenti i Shqipërisë të bëj fushat, pas e të kalëm të pjesa tjetër, se ne e morën të mishen që a i po bën fushat. Po bën fushat apo jo a i? Po si s'po bën me taktike, me finte, po bën fushat, olla, po bën fushat. Po është një mirë strukturat partijake. O dano që a i është i rejgjur me këtë punë, e një fëmijë këtë fush. Por është normali apo jo, leta njoj, a i mu ta njoj normali. Nuk është normali, presidenti duhet e asnjanës, duhet e të mbrojtë si kushtetutës, të mbroj votën e lirë, po votën e lirë të mbroj në sistemin që ekziston, brenda sistemit elektoral që kanë qëndisur këta bashkë. Ai thotë për shkak që të mbrohet vota e lirë, të jetë votimi i ndershëm dhe i lirë, kaq që të njihen rezultatet sa më shpejt, të jetë e mundur, që mos ketë peripecira dhe mos ketë streçe, streç, streçime. Unë them që mban pak erë ky muhabet Gjenart. Ka një ai që është më i miri dhe inshallah nuk shitet dhe blihet vota. Okej. Talëm që këtë muhabetin e zjedhjeve të situatën shumë. Tamam, tamam. Moj, do të bëjnë një pyetje unë ty? Ha. Të lodhën që Gjenardi... Jo, unë jam suar dhe tashmë. Ha, suar? Unë jam suar tashmë me Gjenardi. Dhe ti bëjnë pyetë sigur qena, je bënë që të një ashtë takoma. Unë jam piti urtë dhe nuk ja këthej lafin. Do me thënë, a i ka reputacion? Pa, pa, pa. Ku se më ligjin dhe shpja juaj? Fjale Gjenardi të shlish, do me thënë. Ligjin për gatime e bëjun, për tjera dhe bën Gjenardi. Qfar pra tjera? Ku se në këto tjera? Gjenardi, prit. Për lafologi. Lafologi. Sepse këta shpine kanë kërë në një mini seli gazetaresk. Sepse gjatë gjikohës, po. Sepse gjatë gjikohës bëjnë video. Gjatë gjikohës qërtojnë lajme. Ju bëni dhe monitorime të shpja juaj, apo? Qinecita, jemi edhe CNN, edhe Qinecita, edhe Hollywood, jemi edhe Kino Studios Shqipëria Re. Seriozisht? Gjitha bashkë kemi edhe Radio Tirana. Ju fletë Radio Tirana. Sa banja keni në shpi? Dë. Janë dy? Dë banja. Dë banja. Se cila banjë ka nëjë bolier, apo një bolier? Po, se cila banjë ka nëjë bolier. Ti ku lashtë, banjë madhe, apo banjë e vogël kemë? Po, më ka lënë vogële, sorita ka të madhe. Shumë. Unë e ka me vasë. Shumë. E ke me vasë?
Sa mirë. Po bet uj, banja për shumë kur futesh vasti, deluj. Po, sa që e pastron. E pastron. E pastron ju. Nuk është, oke, shumë mirë. Gjo, a këtë se unë doja dilja këtu, se jo pa qëllim do nalë bëri pyetjen për vaskën. Ju, a këndoni në banjë? Këndoni, duket. Dikur kam pas kënduar e vogël, kam pas kënduar. Po tani në banjë, tani këndoni? Jo, tani ja. Jo? Në sa unë e ka me hope. Me hope? Po më thamë një melodi, e bëjnë një melodi aty. Se se shfridzoni banjë, gjina? Dhe si taj banjë? Duhet a kishe me boksera banjë. Jo me vetë që të oshtin zëri. Po boksera vesh Genardi, apo për bokse këshu? Bokse këshu, ato po landa. Oke, mirë, qëfar, dolem të kënga, qëfar kënga keni përgatitur për sot? Qifti... I lift my eyes up into the mountains. Qishte? I lift my eyes up into the mountains. Ingres syt nga malet. Ingres syt nga malet. Nga malet. Ingres syt nga malet ku bëjt shfar. Kur bëjt shfar. I lift my eyes up on the mountains where does my health come from. A, thjesht nga mëndima. Nga mëndima. Ingres nga malet, pa skat. Nga mëndima zvonon. Êshtë skat bëjme kryshin e kuq. Jo, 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 jo. Skat bëjme lutjen, që ne lutemi dhe... A, okej, nice. Lutemi për mbarsi dhe vjen mbarsi. Lutemi për zgjedhje dhe vjen zgjedhjet. Së zysh, ti lutesh për zgjedhje, na dim. Lutemi për paqe, vjen paqe. Bravo, shumë. Lutemi për dashuri, harmoni, vjen paqe. Ne ekzekutimin e kësaj të na bien ai në sa patjetër, sa patjetër. Zot, po. Kam shtypje për ekzekutimin e kësaj këngë, do t'ju ndihmoj dhe Tiri. Tirian Gjoci. Po, patjetër, ja sa Tirian Gjoci nga Kallaja. Po, po. Okej. Hajde, hajde. Hajde. Hajde 1 2 1 2 1. Me dy në dorë Tiri. As gopë si se. Hajde Tiri, hajde. As gopë si se. Qatë ka gjithë më do? Po sot që halim ka gjithë. Qa kemë të pizikuj me godën time të Donald? Qa kemë më do? Po na vinë ata o burë? Kush më? Ata... Në përgjësi vinë ato, si ata? Po ato janë tamam, tamam. Ka ndryshuar? Janë vajzat e kushurit Gjajës o burë, ka ardhë, ka Belgjika. Ha, edhe, qa problemi ka? Ka do martojnë o burë. Ku që nërën halli, më lëse, në plasë? Por s'kanë, do me thënë, duan të rezervojnë për nëjë... Kur, më lëse? Njënë për të bërë dasmën e këshu... Në gusht, o burë. Më gjetë imë, rezervojnë të jam bjëndë mua, se më duan të bëjtë dasmën me 8.000 veta. Ka gjetë, nuse, s'ka gjetë... 8.000 veta? 8.000 veta, Allah, dasmën. Po qa problemi ka të për 8.000 veta për esort kalanë, Allah? Po ti e shumë të tjeshtë, po si amër, si amër. Esor Kalaja ka salë shumë të madhe vendesh, më ke thënë, ope? Salë e vendesh e përdor për dasma, ditë lindje, gëzime familjare, qa të duash ti, më vla?
Se halle shkim, Allah. Okay. Po ta zhidh, na këto halle paqim gjithë jetën, Allah, se këto halle ti zhidh vetëm resort Kalaja. Okay. Për dasma, evente, gëzime familjare. Po i shkruaj, po i shkruaj. Shkruajt, lutem. Shkruajt, lutem, si jemi të resort Kalaja, bim prenotimin. Lokeshin i kusht, tjo të tek rruga në Kavaj, tek shëtitoria Indrit Sara, Allah. Okay. Lutem, shkruaj. Pandej. Si jemi të resort Kalaja, ka shkruaj, okej? Okay? Ja të zhidh halli. Urikthyem në një hapësirë shkurtër publicitare. Falenderojmë sponsoratë. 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 Falenderojmë sponsoratë e emisionit tonatë. Po. Faleminderit që më shtesni këtë emision dhe jeni aq besnik të këtij emisioni. Po jeni aq korrekt sepse lekë ndat olla. Po. Ose ka të sponsorë që nuk ah, jo, jo, mas, s'kemi të bëjmë me ata, më vjen keq, më vjen keq. Mirë, kalojmë pjesën tjetër të emisionit Roma? Po, e morë ti iniciativën. E marrën atë freri në dorë. Freri? Frenat apo freri? Dale, dale, jebi. Okay. Unë mendoj se erdhi momenti i të ftuarit parë, Roma. Unë mendoj, kështu e kemi skaletën. Po, pra, dale, o, po, po, po. I parë, po, ke drejtë. I ftuar jon i parë, kush është? Ai? Kush? I madhi. Kush o? Damian Gjiknuri, po. Damian Gjiknuri! I'm for sure with no break, I'm invincible. Yeah, I win every single moment, I'm so powerful. I don't need violence to play, I'm so comfortable. I'm unstoppable today. Gëzuar. Gëzuar. Jeni. Mirë. Përshëndetje, zoti Damian. Faleminderit. Nuk e di pse jam mësuar që të gjithë të ftuarit që hynë prej asaj perde, kërcejnë. Ti nuk kërceve fare. Si ka mundësi? A, po pret pas 25. Kërceva se... A? Kur dëgjova këtë muzikën që dikur e kisha unë fushat, fillim, e që ne i mori Partia Demokratike... Si ma mori, jo? E mori. Deri në mars... Si ka mundësi? Deri në mars në aktivitetet tona në Vlorë, kishim këtë soundtrack. Okay. Si duket ju pëlqeu shumë, e panë si muzikë në fitore. Mos do shta motivohen? Mos do shta motivohen? Vjen mirë që diçka ime i motivohen, se më pëlqen, se kje zjedhe e unë. Arritje në jetë është të ndryshosh njëri. E kupton? Kurse ti me këtë gjë ke ndihmuar shumë njerëz, sepse ke motivuar, e kupton? Pa mirë. Në çfarë mënyre? Një mendje që s'ndryshon është një mendje që s'mendon. Po pra, normal, bravo. Nuk është se kishit një kontratë për këtë, deri në maj e mbaj unë? Apo ja. Ata s'pyesin për kontratë i marrin. Gjithjet, e kanë zakon gjithjet bukë e marrë. Direkt për deklaratat, okej. Ja, politizoj direkt. Se politizove direkt, më vjen keshë. Po qa për Damian? Si e? Mirë. Për shere parë që të takoj në afer. Ushtat. Që ke interesant nga afer. Ku ju njofi të dy? Po pra. Ju kam takuar? Jemi takuar, jemi takuar. Jemi partë të treni. Të treni, okej. Jemi partë të treni. Sot fushata. Si vlenjat jemi, duhet jemi parë. Po, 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 duhet jemi. Sot fushata, Damian. Mirë, mirë, shumë mirë. Si ka qenë, si janë vathët? Si që temi në nga anë tona. Si duken bathët. Si duken bathët apo vathët? Bathët duken. Bathët nuk janë bathët. Unë e dija vathët. Okej. Bathët, si janë bathët. Okej, si është situata? Shumë mirë situata. Êshtë okej? Shumë mirë bashkon shumë mirë. Okej. Për fundi, kemi pas dhe përforcime nga anë kundërshtarve me president në Republikës, që është bërë më interesante gara. Po bra, të ndalim qite kjo pjesë. Bravo, interesante. Tëpse unë bëra dhe një pyetje në pjesë në partë emisionit. Ore, është normali që presidenti Republikës të bëjë fushat, sepse kjo është fushat i Mirëfillë, të përëm? Se është normali, po ja që ndodhë, jemi në Shqipëri. Jemi në Shqipëri? Po. Por nuk mund të jetë shumë, Damian, si jemi në Shqipëri, vetë me këtë gjithë. Nuk mund të justifikojmë me këtë gjithë që jemi në Shqipëri. Ai presidenti e bën, ka fillu mos këtë besim, as të bashkëshorti ati. Vërtet? E ndajmë partim, po. Sërzi? Po këshu fa. I kërkom pasordin e telefonit? Po këshu fa. I kërkom pasordin e telefonit? Në ki di këto mua bete dhe telefonë, po thë ake unë nuk e lejoj partim dhe se i të shire dhe të blje, tha. Okej, normal që duhet të ketë diçka. Po pra, po, qëfar bënë partia juaj, partia socialiste për të pjesë, pëse presidenti realisht nuk duhet të bëjë fushat? Nuk ka një lishë për të gjithë? Partia socialiste do të kthejnë në Vlorë një referendum edhe për presidenti me qënë se ka kohë që kërkon referendum.
Ka kohë që kërkon referendum dhe ju do ta ktheni. Po ta ktheni. Në Vlorën do t'i japim një përgjigje alla vlenjaçe me referendum. Po pse ka kap, okay. Pse interesante se dhe ne jemi ka Vlorë. Po. Ja ju pse? Po ju keni vajt lart. Po bra. Ju jeni si ai, na harroj llano, vajti në qytet. Po, okay, mirë, mirë, ne jemi lartem lart, po. Dgjoj. Ore, pse ka kap me Vlorën ky? Çka ka me Vlorën me ata valla? E di. Ë? Po jo ti tani do na thua ka një informacion do na japësh. I brëndshëm, ç'o di? Mendon që nga që Vlora ka bërë gjithmonë kërëngritje kundër pushtuzve, ajo ka shikon dhe veten kësë si qlirimtar. Oke, do t'jetë qlirimtar në Vlorë. Si do t'jetë? Oke. Do me thënë, oke. Vetëm... Ose të rejqë unë. E të rejqë ti? E të rejqë ti? Po pra kjo do t'jetë... Keni shkëmbyrë mesaje, keni shkëmbyrë me një tjetëri? Jo, mesaje jo, po. Ha? Një komunikim më për para dhe kemi pas, e një jemi prej kosh. Një jemi prej kosh, po sepse aj duket shumë e mlef për ty, pse ka atë mlef aj? Duhet të pyesni atë. Duhet të pyesim atë. Unë mendova se, po, pa tjetër. Mendova se do na jepi një informacion që dhe publiku ta merrte vesh, nuk e di pse të ka kaq shumë. Ti duhet spekuloj, edhe të gjitha s'duat i them. Ah, okay. Zdoj të thosh gjitha. Maj për vete disa i gjera, shumë mirë. Okay. Damian, për gjithë publikun, kam përshtymin dhe publiku shumë kurios, se je futur politikës? Si ju fute? Si ka qenë fillimi? Dëse do një të mërë një bisnet me të një që publiku të njëjtë pak më mirë, sepse ne të njojmë realisht. Unë e kam dhe në familjen, që dhe babajmë ka qenë deputet, ka qenë aktivist social. Ka qenë deputet? O, është marrë me mjedisin, që në videt në dhe një. Që që normalisht aktivizimi social-politik në familjen time ka qenë i hershëm, do unë kam djekë. Të rrugë, pra e kam marrë atë dozën që në familje kur të popë. Të babajt. Pasaj dhe nga natyra e mjeri që më pëlqenjë qështet publike. Dhe në sfarë moshe kishë në Damian, kur... Kur përfshive në politikë. Kur përfshive të amam në politikë. Pra herë partë deputet, u zhjodha në vitin 2009, isha... 2009? Po, 37 vjetë. Se kemi përshtyve njësë kur t'i ke një jetë që mërës... Kujtë unë nga që e përmëndi shumë emrin tim dhe praktikisht politikë hyra dhe mërë për pare, dhe më dhënë, nga vitit 2005, kur partio socialiste doli në opozit. Aja është mënyra me mirë për të futur në politikë. Unë kam qenë administratë publike, kam pas pozicionën ndryshme, pa atër edhe pash kjo është momenti, dhe njerëzit e tregoj veden në ditë vështira. Kur partia deli në opozit, unë përqafova partinë me cilën kishe merituar dhe babajin. Kryetari Partisë Socialiste ishte Zoti Edi Rama në atë kohë? Në atë kohë u A i që e kapët në timon. A i që e kapët në timon. Gjen kesh. Oke? Gjen kesh. Oke. Qëfar me ndonë, Damian, qëfar me ndonë se i mungon politikës shqiptare? Në përgjithësi? E vërteta nga njerë. E vërteta? Njerëzit nuk janë vetë vetja. Oke. Njëse mirë, si njohën. Mua më pëlqenë që në politikë njëri u tjetë vetë vetja. I mungon? Êshtë gjithë që i mungon në një pjesë të madhet njerëzve. Të pranojnë vetën dhe t'jënë të vërtat. Për ne t'kemi marrë tu që të flasim mirë për ty. Ne t'kemi marrë tu që ti t'flasim mirë për ne. Po thuë e drejtë e mori qarë do. Po, kjo është... Të flasësh mirë për ne, orë... Qëfar të shtyu ty që t'na zgjidhje ne, për shumë? Se jeni nga Vlora. Kash? Të me thënë... A temi gjithë tjetëm. Se më bëni për qesh. Se të bëjë për qesh. Okej, nice. Okej. Sepse, u me ndova se ti nëzjo dhe ne, sepse ti pe diçka tek ne. Ose më sakte mua, pe potencial, pe një dritë. Po. Me ndova se ti, realisht pe një dritë e mua që të verboj. E kupton? Ta shi po të qikoj më atësi. E kupton? Ta shi po të qikoj më atësi. E dhe thash, okej, verbova Damiani. Se, okej, dherë të Ricky Martin kisha shkuar, po të verboja Damian Gjiknuri, no way. Ke vajt e Ricky Martin? Po, kam vajt. Be careful, my friend. Be careful. Shumë e fort. Po, pra. Mirë, Damian. Unë kisha një pyetje dhe drejt për drejt për ty. Do të zësh vendin e Ramës në njerëti? Jo. Jo, për qak të fjallë? E, kështë foli? Se Ramë. Okej. Nuk s'ka një. Rama ikën kur do vetë. Ikën kur do vetë. Shfituzi, fituzi ikën kur do vetë. Nuk... Ti, Damian, nuk aspiron për të bërë kryeministër nesër pas nesër e kështu qirash? Për momenti nuk ka shkuar mëndja, të temë. Për momenti nuk ka shkuar mëndja. Mirë, Damian. Oke, e pranojmë si përgjigje, sepse ne këtu jemi të vërtet. Në shta, bëjnë dhe pyeti që i kalojnë sajqet, po që s'ka që. Mirë, Damian, nuk kam një problem e tokën, la. Realisht.
Topograf duke mu. Po një sekund, bra, tani ty ka qejë çfarë? Tani në fushat besoj se të kanë dalë na unda këta njerëz që kërkojnë të zihesh halle, probleme. Tani shko ku qëndron problemi im. Është interesante shumë. Po. Un kam një problem me tokën. Kam çuar letra te Aluizmi. Ata te Aluizmi thon shko te hipoteka. E kupton, shko te hipoteka, më thon, "Ore, ti duhet vesh të bësh matje në bashki." Të bësh automati teknike. Shkoj te bashkia, më thon, "Jo, ti do të marrësh letër që kishe çuar te Aluizmi, ti çoje te hipoteka." Shkoj te hipoteka, më thon, "Duhet të marrësh kuponin." Duhet të marrësh kuponin, që të shkosh dhe të bësh aplikimin në postë. Shkoj te posta, marr kuponin, mora 2 në fakt, që ti isha brenda. Dhe pres 37 ditë, sepse ashtu ishte, duhet pres 37 ditë. Pas 37 ditësh shkoj te hipoteka për të rishur letrat. "A, më than mua, po ti duhet të kishe bërë aplikimin te Albania." E thash, "Ik kam vjerë mund tokë në Lungomare, s'se marr fare." Kupton, kjo është situata. Po pra. Po, i këtë qa? Jo, po në fund ditës... Jo, të pisha ka se vajti mbaroj pun gjyshi për një dit. Për një dit mbaroj pun gjyshi. Kështë ja Luizni dhe hipoteka u bën bashkë. Po, pra, janë bërë bashkë. Pikë kështë që mos koshë shumë dyrë. Sa ko ka në ato që janë bërë bashkë? Po, ka një vit e ca. Një vit e ca? Êshtë merit e Partijë Socialiste? Po, pa tjetër, reforma Partijë Socialiste. Rëtoni Partijë Socialiste në topin 25. Po, oke. Se është fiksuar që par me këtë... Me këtë gjinë që i bia ashtu. Po për këtë lullin, që me ndonë për këtë lullin? Lullin e njofë që në gjimnas. E pra, këtu më dil. E njini që në gjimnas? Po. Unë po bëjë si kur se di, unë e di këtë gjinë, po. Ta shpjegoj edhe që... Këtë duar atë këngë, maturantat po festojnë. Ta shi për lullin, presidenti Meta ka thë një fjallë dërtet. Qarë? Të gënjen dhe për orën. Të gënjen dhe për orën? Kure ka thënë këtë gjënë? Ure qanë këta njerës i thonë këto gjira dhe i hanë pasaj ola. Sepse nesë pasen së rajde në koalicion më atë. Si gënjenë për orën? Do t'ja... Do t'a shpjegoj zoti punës, a i që ka thënë? Se në shpjegoj pak... Ka thënë, në më pëlqejo se me i fjallin... Okej, ne duan ti mardhini që ti ke pas me lullin, me lullë bashkë. Nuk i them gjitha, sepse... Normal. Ti ke që në gjimnasë, ke pas shok? Ka pas politik. Jo, e njo. Jemi një moshë, po më duket aji një vit, filloj një vit më mbonë. Si ka qenë me matematikën aji? Me e një ta zyshua jepte? Me të shoftë ashtë nuk kanë zënë shumë matematikë. Po si ka qenë atë kodë do një ditë? Kemi qenë në i klasë. Nuk e qenë në i klasë? Po produktin e kuptoj. A, okej, mirë. Ose dukshme? Nuk e, do me thëmë ti që një zyshë, nuk e a vendos fajnë zyshës. Kjo është idea. Po mirë, digjo. E kam fajnë mësuset zakunisht, e kam fajnë mëzënsit. Sfungjeri, sa absorbon sfungjeri. Ore mirë, po pse nuk i jepni një mandat i lullit? Po jepni një mandat i lullit? Jepni një ose unë gjirë. E ka mandatin e. Ore, si kryeministë, si kryeministë, pse nuk ka jepni? Jo, lullit e shumë e përstachëm për të qenë drejtu si prejershëm e opozitës. E bënë mirë atë rrë. Institucion. Institucion e opozitës. Më duke se jetë që kironik, da me një hidhur. Je pak një hidhur. Jetë që ki hidhur në natyra ti, më duke. Jo, unë them atë si e ledzoj. Se mandat në kisa je dha. A i dorëzohen mandatet para 2 vjetë. Po pse i dorëzohen mandatet? Ku do një të dilni, do me thë? Pse? Po me ndonim për përmbysin e madhe. Do binte në një këmbe karikës, do binte karikës. Oke, në qëfë se duan përmbysin, ata duhet në ngrën popullin. E provu Nuk në gritë popullin. Nuk ndoj që popullin në qërëshorë të 2019-ës. Normal, po mirë, si duket kjo mardhënja Meta, Basha, si duket? Si të duket? Kanë kemi ata me njëri tjetrin, apo nga halli s'kemi zbëjnë? Dikur ka qenë një karikaturë në kone revistave, Ostenin duket ka qenë. A, Ostenin, pa e kam letur. Jo një qëndëri, mardhënja ty është njëri me një tufë me lullet në i thikë nga mbrapa. A, oke, këto tani janë në përtor jetës sociale këtë gjërët, po. Këtu është mardhënja atyre. Oke. Po si mund të apranosh njëri me thikë në mbrapa dhe mi lullën dorë? Oke, mund të jeti bukur në fytyrë. Duhet të gjenë vete ku librin. Po ti tani, duke ditur këtë informacion, ti duhet veprosh, se ti mund të shpëtosh një jetë. Ja, unë gjeda rastin që ti t'ja thëmë njërës dhe t'hapin sytë. Okej, për politikën të njojmë, kusë shobë jotë, Damian? Sporti. Sporti? Po. Se nuk e dinë se të njojmë të gjithë, se ti e një dhe një sportistë shumë i mirë. Një sportistë shumë i mirë. Shumë i mirë, amatorja. Damiani ka që një pari në garën me makina.
Formula 1, o kam marrë pjesë. Makina dhe o kam lënë njërë, jo keni qef makina. Qëfar sport e s'kyqë? Bicikleta. Bicikletat, oke? Bicikleta. Damjani lëvizë shumë në këmbë. Nuk pasionuar mas bicikletë. Po, në çfarë do ta takosh Damjanin, Damjani lëvizë gjatë kohës në këmbë. Po. Edhe merr telefon tani për shembull, ja, po eci, edhe kur e merr telefonin për 5 minuta të sajtë librat. Librat ke çfarë lloj librash ke qejf të lexosh? Në përgjithësi librat janë. Ne ke lexuar ata Arom Gruaje për shembull? Nëse kush ma vodi kur. Jo, unë nuk më pëlqejnë shumë romanet. Romanet jo. Nuk kam kohë tash për lexuar romanin, pëlqen më shumë literaturë bashkëkohore. Sociale, ekonomike, politike, historit, biografit. E kam dëgjuar që ke kaluar në nivelin që asë nuk i ledzonë, thjesht i dëgjonë, tani, kur bënecë nga liqeni. Po, dëgjuar edhe audiobook. Dëgjonë audio? Tjetër, se edhe... Me këvesh dëgjonë më mirë, edhe bënecë, edhe... Normal. Me këvesh dëgjonë më mirë, me djathi, me të majdim. Fatë mirësish akome me dy, edhe i kam binjak të dy a vjetë. I ke binjak, mirë, bravo. Damian, ti beson zot apo në energji? Dio, zotit dhe energjia nuk janë shkëputur. Jo, dhe Zoti ekziston, po gjithçka që ne shohim është energji. Gjithçka, po a beson në Zot? Besoj në Zot, po Zoti ka krijuar universin dhe universi është energji. Kështu që janë ndjitur në një tjetër. Okej, Damian, çfarë do bësh ti pas 25-sh? Pas datës 25, çfarë do bësh? Atë që kam bërë dhe përpara 25-s. Do vazhdoj politikë bërën. Vra bicikleta do të nuk do shkuputen, sa të kemë mundësi fizike. Pa tjere. Do ketë fitoret madhe, me diferencë madhe, si me ndonë? Në Vlorën, them që do bëjmë fitoren e duhur. Do më thëmë? Në qërë se... Alias Tërmet. Tërmet, do të thua sa të fjallet Tërmet, Damian? Do të thua? Do të thua? Shumë sa posu saktu do thot diçka ka ndryshur. Do thua është vërtet, Tërmet? Tërmet, Tërmet. Po fituam. Po pra normal. Për të bërë disa pyetje pak më detajiste ndoshta për politikën, njoftojmë studio dy gazetarët tanë, Televizion Plus, Thimi Samardzhiu dhe Keleda Mema, ju lutem studio! Përshëndetje. Përshëndetje. Mos me gishtë ashtu se do t'i nxirni sytë njëri tjetri do t'i nxirni. Jo, jo atë, atë jo. Por e Thimi që... Qo dhe njerë? Që ke veshur si Edi Rama, mo? E di që ka munguar zotit Damjan Gjiknuri, këtu që tashtë nësha si tjej. Oke. Mi, mirë. Janë mirë, Damjan? Që janë këto shembuj, mo? Më duket mua, po të Damjan? E ke vlerësuar intervjisa. A, oke, mirë. Më duket mua të... Në fakt, në fakt, zotit Gjiknuri dalon për veshjen e ti. Është shumë elegant, ka shumë stil. Jo, po t'i themi t'i bëjde një parat tani, t'lutem. Si, ndryshën nga erët e tjera, nuk e vesh uraj qaj qaj shme stil. Në erëta direk, në fushata kështu, si që isha në fushata, në këtë. E ke vërre, Damjan, që njëzit t'u t'mari me t'mira, pse? Ndoshtë nga që ke pozit? Mos ma kam në t'futur. Po, bra, ki kujdes. Unë do kisha kujdes, përshumë. Ki kujdes. Unë do kisha kujdes. Ki kujdes. Pësi dje, se fjartë mira, kotë, hajë të ashe. Enkeleta? Enkeleta, përra. Thimi? Pa e le Enkeleta së cilim. A të bëjmë ne pyetje ju intervistu. Po, hënje. Thimi, për kërë. Enkeleta. Okej. Po themë, ta njësim nga mandatet që ka vendosur Kryeministri Edi Rama, ka thënë nga 74 dhe në 78 mandatet minimale, dhe në 88 mandatet maksimale. 74, 79. 78 apo 79, ndani mundi nështë? 74 dhe 79, të pakten ati që bënë në atë kuvëndin e kuqit. Ajo, po. Kuqi e ndanë, kuqi e ndanë, kuqi e ndanë. Unë në të konvende e referonë, të pakten në logaritë elektorale. Oke. Dhe ato janë dhe më të updatura, sepse është reflektimi kontakteve në terren. Oke, unë... Pasë të ditës qeverisë, zotë Gjiknuri, është e mundur që Partia Socialistët marri një sasi kështë madhe mandatësh, dhe qeverisë e vetme, normalisht. Teorikisht duket si kur është e pa mundur, po po të vështë në peshore, qëfar ka ndodhër, dhe cilit janë palet, është e mundur. E para njërë, qëfar ka ndodhër, është Partia Demokratike ka bërë shumë gabime, cilat kanë koston e saj, pavarësisht qëfar mund të rikuperoj koha, kanë pikpamja e konsumit që mund të ketë qeverisja. Mos duan shumë të zgjohen ata për shumë, duan dhe 8 vjetë tjera... Ata, unë e thash, mund të institucionalizohen dhe si opozite përhershme. Të pak të më për i periud gjatë kohë. Aha, oke. Ta, ka vëndi që i kanë të tila. Mund të ndodhë. Unë duha ndalim pak, do këthejmë së rishë të këzirët, por të kjo qërëshodë skandali i database-it. Unë të një këtu kam për para
të dhona tuaja personale, po doni edhe kartën e identitetit, Damian Gjiknuri, 255572, se po zbulove ditë lindjen. Numër telefoni nuk ajo. Mos zbulove? Paska një mëse i kanë gjitha, po. Mund të marrin kredin e emrin tënë. Mund të marrin kredin e emrin tënë. Dhe, oke, preferenca është Partia Socialiste, në 2013 Partia Socialiste, patronazhisja juaj është zonja Fatmire Vrapi, dhe ju jeni jo i sigurt. Jo i sigurt. Në të zjedhja. E ku të një vëtë zjedhja se komplotit. Po të më akuzojmë për tërmetun që mërë kam tjerët. Unë s'ki kam i sigurt vetë. Ju, nuk jeni i sigurt vetë. Jo, këtu duket dhe vërtetësia dhe i materiali. Nuk e dalë nga ju? Ore, se mos voton për LSI-n, Damiani. Jo. Bëmë aki. E presidentin Lor. A është një provë interesante e vërtetësis të ati materiali për mbajtjes. Se në qofë se dhe unë vijem dyshim, atërë ose unë vërtet jam i dyshim, këtë më akuzokan më zikur bëjë që dira elektorali, ose materiali është fiktiv. Patronazhisti Dritan Lelit, kush është? Se nuk e kemi databazin e Vlorës, kemi vetëm Tiranës. Është vetë i zotë i punës Dritan Leri. Aj, nuk kanë patronazhisti atë. Po ti e një këtë patronazhistin tonë, Damian? E një? E këtë akuar në një? Njof, nuk e një. Që pa mund të këta i mama? Ishe zonjë. Imaginon bratë të përshonjë. Zonjë? Fatmire. Fatmire, po nga emri duhet jenë bitë të 50 atë besoj. Ska problem se nuk e shkuptojmi. Unë nuk besoj dhe i loj sistemi që ka dalë, është bërë publik. Dhe për mua, kjo është një, e kam servizishtë, kjo është një prove fort që aty gjithka më duket jo e ndërtuar mirë dhe e sajuar. Por që në serios, atër, ka Partia Socialiste një database të tilë me të dhëna kaj sensitive? Gjdo parti ka, jo atë lojt dhëna sensitive. Sensitive do të thotë ndjesë. Karta identiteti, numër telefoni, vënd pune. Kur njëri u jep vetë kartat e identitetit, kur vinë që angazhohet vetë vullnetar, edhe kemi sistem, se ne kemi antar partije që kanë dhe kartën e identitetit, se kemi database e në partis. Po, gjdo parti ka sistemin e ditë njerëzve cilët i mendon bështetës, ka numër kontakti të tyre dhe i telefonon e rpasere për t'i drejtuar me qëndrat e votimit, për t'i orientuar. Jo, janë dhe qyetarës, mos jenë vetëm pjesë struktura. Po nuk është shqetësues fakti që kanë dalur të dhënat e qytetarëve, janë numrat e ID-s, ndryshe nga Partia Demokratike e cila e ka bërë një denoncim, por Partia Socialiste ka mbetur vetëm të fasa që... Qa suame, qa suate s'ka lidhje fare. Partia Socialiste ka ngelur thjesht ka mohuar faktin që nuk janë lista tona. Nuk është shqetësues për ju vetë? Ajo që ka të reguat ju aty, i atribohet një sistemin ndërtuar nga Partia Socialiste. Se si kanë datë të dhëna dhe është për të vetuar, kjo është qështje tjetër. Po fakti, edhe ky shëmbull që ju përmëndët, që unë që në kam i pasigur të votusi i partisë... Je me lesin ti, Damian, voton me lesin me sigurin. Në basë, atërë kotë më akuzat që nga skeme gjitha. Atërë del që sistemi për mund është totalisht i pasakt. Pra jo profesional si sistem, sëpse konkluzionin e nëzirë një vetë. Që ju mendoj mund tjetë dhe diska e sajuar dhe jo e mirë menduar nga ta që kanë dashta të kapitalizim politikisht me këto të dhëna. Ju përfitur me... Të keshë e nëna, sa mirë përgjitë. Studriz goja fare. Bravo. Studriz të dhe. Jemi dhe një avë, fix një avë nga votimet. Si do jenë këto 7 ditë Parti Socialiste? Me njëtë në ritëm, njëtë në marsh? Madje shumë aktive, sepse këto janë dhe ditët finale, ku shumë të pavendosur... Ajo është sfida më madhe juaja. Jo të pavendosur më shumë, por ata që nuk dalin votime. Se për qënë realist ka shumë socialist, që janë pak naqur, dhe ju e prenoni këtë besoj, dhe ata e kanë më kollaj mos votojnë, se sa të votojnë Partinë Demokratike. Pak naqur ka nga të dy akrat, por është normali që sfida e gjdo partije e cila synon mandatën e tretë, do t'jot si të nëzisi njerëzit, për balë mase një, sepse janë dy alternativa. Një alternativ që mase nuk është idealja, pra Partia Socialiste ka dhe dështime, ka dhe mos realizime dhe është kretë normali kjo, po ka dhe alternativ që nuk gjallë asgjë. Dhe këtu mase një pjesë e elektoratit mundodhe të i dyzuar, sepse nuk shef diçka që është shumë shpresëzënse që do bëjë ndryshim të madhë. Dhe këtu është një sfidë që duhet bindur të pak të njerëzit të bindet në të kënë qartë që, ore, qofte edhe duke mbajtur të progres të bërë, me gjithë defektet e bëra, por që ka prova që shumë zhvillime ka ndodhur dhe janë premtuese për qeverisjen e vendit, është më mirë se sa të kthesh mbrapsht. Dhe kjo bindje, Damian, do të konvertohet në 8 mandate për qarkun e Vlorës, edhe nisë nga fakti që ti edhe si për Edi Ramës. Ashi, në 8 mandate në Vlorë nuk i vënd diskutim, dhe të pakten edhe sondazhet e pavarër, jo dënat që kemi në teren nuk i vënd diskutim. Po kjo fakti që e si për Ramës, Rama i 8, ju i 7? Mie, Rama dhe unë vendosim që të arendisim listën më njërë tjilë, që ne të dy të ishim si barriera e mandateve minimali që kemi. Një bjetje darda.
Tani, më zdi unë tje se vla. Po që ndruar pak të Vlora, se është këtyre Vlora, tani është këtyre në fush betejnë radhës, mes... Ju është dhe presidentit i Lirmeta. Pra se të thosh opozitës, pësë më vjenë opozita, të thosh e presidentit dhe mazhorancës. Qëfar po ndodhë më Vlora? Cilë është e skenari që është djegur, si pas presidentit i Lirmeta, që nuk ka... Vetë i Lirmeta tha, dojgja skenari në nëndë mandateve. Pra në subkoshensë në ditete nuk e diskuton, po dojgjë skenari në nëndë mandateve. Që që beteja do tjetë referendum për nëndë mandatet kundër i Lirmetës, apo i Lirmeta si opozitari i vërtet dhe lider i opozitës, tashmë instaluar me shtatë madhorinë e tij presidenciale në Vlorë, do të arritë tash përthej këtë skenar. Por unë skuptoj diçka, pse Meta, do të thënë opozita Meta, pse çpun ka Meta? Është jeton jashtë çuni, jeton në Itali. Ai unë në Ancona. Është shumë interesant se ai nxori një alibi të tillë që opozita në Vlorë po shitej dhe nuk po nxirrte në pa problemet me standardet zgjedhore. Cila opozita? Erdhi ky si avatar dhe zbuloi komplotin aty. Cila opozita? Opozita e Vlorës pra. PD-ja policia. Lese inë, tha i, po dhe PD-ja, se si shendirë, keni gjuar për shumë PD-në e Vlorës të akuzoj për një shkelje standardi? Jo, ta kam bërë vetëm kalzime. Ky është, le themi... Kalzime kam bërë. Kam bërë, vetëm kalzime që kam bërë, janë kalzime për veprat publike që po bëhen Vlorë. Që i rikujtojnë Vlonjatëve skenarin që ndodhin në Tiranë 2005-ën, kur erdhi Sali Berisha në pushtet, bllokoi të gjitha punët publike. Lere, Damian, Simi është i bler. Simi është i bler. Ora, kështu më akuzojnë, më këdoj që takoj si kur e blej, pa. Unë zdil ka mas votu si sigur. Jo, jo, i një pasikur. Duke si këto përplaset me presidentin Ilir Meta, le themi që ti ka rritur pak aksionet në bursën elektorale dhe në qarqit e gazetarve, duke si kur Damian Gjiknuri është projektuar si pasuesi Edi Ramës, nëse Edi Rama ju më të zjede, pasuesi i Partisë Socialiste. Kjo e dyta nuk e kam gjyre, gjoj për herë të parë. E qarqit e gazetarve, tash. Po mirë, duhet të bëhet qefë. Jo, e para kjo nuk ndodhë, sepse Edi Rama është fitus dhe fitusi e di vetë kur del. Së dyti, unë fakt. Më pëlqen kjo sulme dhe Ilir Metës, sepse edhe sikur të paguaja, ose të kisha konsulentën më mirë, ndërë më të mazë dhëmë bënin që betejnë të kisha me presidentin Alijes, liderin e rallë të opozitës. Me Ilir Metën vetëm shpesherë shkëmbeni edhe një mesaj, komunikoni, apo... Jo, ka qëlluar disa erë... Apo ta qëja pytin dhe rinë fund, me ndova më breg det, ndo një drek me ndo një njallë, me ndo një diçka, kështu... Ja, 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 kam ndo njërë me Ilir Metën, natyrshëm që unë presidentin e njofë për shumë vitër, se kemi vitën politikë, aqë më tepër që dhe babajnë ka qenë politikë edhe ka qenë kolegë me të... Si jeni ju si punë e këtyre reperave që... Ka qenë bashko, janë ndarë... Edhe të hedhi fjalli... E kishim dhe një pyetje faktikisht për atë fletën e votimit që na ka orientuar komplet. Po, dhe janë të gjitha pyetje opozitare, ëh? Po, okay. Ja, po normali, gazetari gjithmonë opozitar me qeverisë. Se ju ka orientuar, po? Po, ajo flet me numra. Atë sa janë ka vetëm një mënyrë, një zgjedhje që i them me njerëzit që na dëgjojnë. Votoni numrin 12. Bravo. Faleminderit, faleminderit që ishim ne sot në studio. Faleminderit Thimi dhe Enkeleta. Faleminderit. Okej. Damian, populli shqiptar mbahet si një popull me halle. Ne i këndojmë halleve. Edhe nëpër këngë, nëse e keni vënë re. A zgjidhni halle ju? A ju trokasi në derë për halle? I zgjidhni halle se duhen zgjidhur apo i zgjidhni për interes, domethënë? Halle që kanë të bëjnë me burokracinë apo me pengesa shtetërore, ne mundojmë t'i zgjidhim. Halle ti përshpejtoni procedurat. Po kur ka pengesë, kur ka raste për që denoncohet në një pjesë burokratike, pa tjetër që ne bëjmë influencën tonë pozitive që problemet marrin zgjidhje në kohë. Por është shumë të mirë duke një këshu në pamjet para. Po në base dhe jemi. Base dhe jemi. Po mirë, okej, ne kemi halle këtu të binjakët. Kemi një familje që ka halle. Varet nga halle, ti të gjojmë njerë. Po bra, a mund i të gjosh, a ke kohë, se dim që jemë fushat animal. Ata kishë një fëmijë të vogël që aso kohë e u larguan në Itali. Nëse bishë akaj, pa, oke. Êshtë rast tjetër. Oke, shpesojmë shumë. Hynë në studio, Genardi Mesonidën. Ti dha mirë Duart. Soni, du Luande. Damian, këta të kjesë në fushat me vete ti. Se këta dhe kanë halë dhe kërcejnë. Qo si duke Damiani si... Se dia. Damiani, ti si... Jo, jo. Damiani duke...
Damiani duket si një flet salate mes dy bukve të hamburgerit. Damiani është njëri shumë modest. Është njëri shumë modest. Po dhe salata modest është. Po pra. Po majoneza, majoneza. Soni, të lutem, a shëndosh pak. E du me vaj borsh, me vaj borsh. Shëndosh. Jo, falendejt, e du. Shëndosh e plak se është bërë një dorë. Genar, qëfar opinioni, para se të thua Arsaldi, qëfar opinioni ke për Damiani, sepse ti e ke postuar dhe në përjetët të tua social. Damiani është qëni kompletuar nga gjitha anët, qofë nga arsimi, si kam parë CV-në jetë shkrimin të kuvëndi popullor, ose kuvëndi Republikës Shqipërisë, ka jetë shkrimin atë, ja pashë të më thënë, CV-në personale, edhe arsimi që kam marë në universitetet, si brënda vëndit në universitetet Tiranës, edhe jashtë në Londër, se nuk e me sekretar, da. Në Leiden, edhe në Leiden, në Universitetin në Hollandë. Gjithashtu edhe në Shëba, në 2004, në Monterey, Kalifornia, që ka bërë trajnime atje, dhe më thënë ka marrë një CV Master of Arts. Nuk e di që të thoti më përë. Të si di Damiani për vetë. Zharuar. E kupton? Wow. Wow. Dhe qëfar, oke? Kaq? Kaq baroj? Përveç angazhimin në punë të ndryshme që nga 94-95 që ka marrë... Por aji jeton, o mos pol ashtu, sepse aji atë e ke afrë. 94-95 si juristë. Si nekrologi. Si nekrologi. Si magistrat gjyqtar. E më pas do më thënë Shish ka punuar një vita, dy vjetë atë e të planizimi, drejtori planizimi në Shish. Fluaj pranoj, bro. Oke, fluaj pranoj. Oke, bro. Aji jeton, mirë. Prandaj e kam ndjekur me vëmendje, i kam ndjekur edhe Instagramin e tij edhe Facebookun e tij që ka bërë fushatën këtë kohë. Çaj pak Damiani, çaj. Më vjen mirë që është dinjitos si kandidat, shumë dinjitos. Okej. Dhe madje ka dhënë zgjedhje në Qazim Pal të Borshit, edhe disa pronave të Borshit filluan ti japin pronat, të ndajnë pronat së bashku me drejtorin e kandidatit. Se nga Borshi Damiani. Ja nga Borshi. Dhe këtu qëndonë edhe problemi... Po mirë, ti që halli kemë, mirë, halli është që dhe halli marim prona tona... A, prone shkret, prone shkret. Ti që anë një feja, e s'po marim tokat. A, pa. Jo për gjëse, përveç u linjve që kemi u linj pa fund atje, bashkëm edhe Kranene, Delvinën e Qifligun e tjera, që bëjmë edhe vajnë e borshit atje, yli Hajdini, do të them një gjë, kemi nevojt mjellim edhe fiqë. Halin e malin kemi dhe figu, sepse to diplomat që morëm në Amerikë si unë e Sonida, po i pim lëgun e këtyre. Edhe thamë, ta fillim karierën duke shqit fiqë, se po të sheshin fiqë, basë të bëjmë i kretarë bashkije. Mos kemi në i karierën duke shqit fiqë, ta fillim ka shqitja figu të pakëtën. Punem edhe i qëndre Stefan kamarierë, e bastaj, si do diplomat vajaj me lëngë se një shë marojë. Si thua Damian? Keqen motra. Fiqë ka kudo. Jugu ka plot fiqë, që gjë fatë dushme, për fiqë ke sa dushë në zonë nga vjendin. Po përdo në produktet e fikut? Pala fike, reqelë fiku, marmalate, Ato të linë gjithë gjë në regullë është kështë. E fiku në shmirë. Ju a mundëson? Pas këmi karrierë në kërëtarë bashkje e bërë. A, ti ke aspirata për më lartë, më falë. Më lartë, të dhjetë. Falë. Po provohu lirë njërë, se kushe di kushtë pa. Provohu lirë njërë. Në Amerikë. Pa e shesë dhe në Amerikë. Okej, kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Falenderojmë Damian Gjiknuri gjithë dhe këtu me në studio. Qime pas pak. U këthyrem, pas publicitetit. Po. Votoni... Na i shpifëllë. U këthyrem dhe për kë u këthyrem? Pas publicitetit. Për sponsorin ton general. Sponsorion general, a ishë... Aha, okej, nuk është kjo. Aha, okej. Vjoj me pjesën tjetër të emisionit. Po. Qëfar do ndodhë, thani, Donald? Tani do një deputete, të qojmë? Ajo kandidon për deputete. Por ti... është që, po, e një duartë orkitja. Sëpse... Por ti si shkuan o deputete? Po, o? Ti si shkuan gjithon o deputete. O deputete, po, ashtu i themun, o deputete. Aha. Nuk është deputete, jo. Aha, bravo. Oke. Që mështet?
i mbështes të rinjë që mërë me politikë. Sepse mendoj po. Sepse mendoj se ka ardhur koha që mënyra të bërit politikë të ndryshoj pak. E kuptonë? Sepse jemi akoma me këta brezat që bëjnë politikën në këtë loj mënyre. Votoni për nëna tuaja, për të këtë surit tuaj, se në vitin 2030, kur erdi Partia Socialiste në... Po, zot, mbaje. Okej, ftojmë në studio Orin e Bijaj! I'm on some boy, I'm a person with no brain. Orin, gëzuar. Gëzuar. Na besëm shefi dhe është kënaqësi që ne të kemi në studio. Ja, po. Ja ky veprim nuk më pëlqeu. Ja piu popullit. Ja piu popullit, nuk ka lidhje. Duhet vihet ti me një dhuratë, me një gjë, me një karamele, me diçka. Ha? Nuk e mësuar Ori që tani që kandidon për deputetet të kesh gjithmonë diçka me vete, që të blesh diçka për shkak të votën, që kam nga një një karamele. Kam nga një buzulyk për ju, me partinë demokratike, po. Seriozisht? Po. Sa lezetshme. Ata të kom... Ta vendosim këtu te qafa, atë buzulykun, apo ta vendosim këtu në ballë? Jo, janë nga ata buzulykët e pisinave që kur lash 2-3 herë na kjo që ikën ajo forma fa. Okej, okay, shumë bravo. 4 vjet rezulton. Okej. Mua realist më besëm shefi që një gocë si puna jote. Sa mi që më dha diçka për të pirë se isha thar far. Po fushat, fushat. Na taksi. Nuk vjen keq. Dhe e ti çfarë më bën përshtypje mua? Pse kjo këngë e Sijës? Do lënë lafe që kjo gjë ishte kopjuar? Apo jo? Sija? Po, Sija, kënga, po. Jo, që Partia Demokratike e mori këtë këngë nga Partia Socialiste? Nga Sija. Nga Sija, po. Vetëm Sija e ka këtë këngën, Sija është një ndër këngëtarët dhe kantautorët më të mirë në gjithë botën, kështu që... Sko si flet direkt si politikanë, ma se shka mani që... Nuk është se... Dije, tiri e kupton se sa e mirë Sija është një super këngë. Po kush e zgjodhi? Kush e zgjodhi këtë këngë? Jam kurioz. Disa persona propozuan. Struktura të Partisë Socialiste. Edhe jo, edhe aty e ke mendin. Okej, po. Ke edhe një javë kohë, ai nuk ke më. Okej. Okej. Edhe u përzgjod. Ja blet të drejta. E dëgjoj të Bashaj, pëlqeu shumë. Okej. Okay. Japim zjarr. Okej, shumë shumë. Okej. Nice. Jo, Sija na e dhuroj këngën, tha është kënga e fitores tuaj, kështu që unë ju jap gjithë atë. Voton numri 9 Sija? Sigurisht, është ka marrë pasha për të vinë në Tiranë. Bravo. Në ca zone? Bjarku Tiranë, 9:18 bëhet fjalë. Për të voton Sija? Nice. Po Sija bëni me orare se është 6 orë mbrapa Amerika. Do vinë kohë, do vinë kohë. Do ketë kohë edhe për jet lag, kështu që. Shqyrë u lirua dhe aeroporti tani se. Po çfarë bëhet Ori? Nga Kuksi do zbresi. Po, nga Kuksi. Po vazhdoni ju se pyesun. Vazhdoni flisni ju edhe flasun. Gjithë. Çfarë bëhet? Si sport? Fushat? Fushat? Okej. Okay. Shumë adrenalin, shumë emocion, pak lodhje sepse nuk ndihet dhe aq me thënë drejtën, kështu që un jam entuziaste edhe pse pa gjum. Ti personalisht e lodh? Tani pa gjumë. Ti e mësuar pa gjumë, se ti ke emision më gjesin, vjen kesh. Ti e këshu, më gjesin, ti e me 3 orë gjumë për ditu. Ti e ke provuar në fakt, dhe unë e kam provuar, e di se çdo thotë të zgjohesh herët e të dalësh në ekran, po që mendoj që ajo është një punë që të përgatit fort për gjithë punët e tjera, kur ja del asaj më bësh çdo gjë. Do të thotë kjo është arma jote më fort, emisioni më gjesin? Jo, kam disa armë nën mëngë. Po. Ti të regoj të gjitha? Përvisi që këmë nga dhe na i të regoj, po. Okej, mirë. Okej. Okej, okej. Je lodh? Je lodh, Rori? Ja. Jo? Fare? Dhe nuk lodhëm. Seriozisht? Deri sa ta vullosë të fitore. Dhe sa, si ishte? Deri sa të vullosë të fitore. Ne nuk lodhemi. Vota të shkoj të kutia. Ne nuk lodhemi dhe sa të vullosë të fitore. Për të zë vullotikë. Dishë, a mund të provoj dhe unë njërë? Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër, një sekundë. Test. Amor, ha. Provoj. Vetëm... Binjakët show, votoni 9:18. Oke. Bravo. Faleminderit. Na i politizove emision. Ori, nëse të pyes pse, për çfar të shko në mëndje të përgjigjesh? Vetëm i pse? Po, nëse të pyes pse, si me tjesë përgjigjesh? Për çfar të shko në mëndje të përgjigjesh? Pse, Ori? Po. Po? Po, oke. Në përgjigjesh.
Është shumë e thellë si pyetje. Përgjigje, përgjigje inteligjente kjo nga Leorit. Po? Po. Më falni që ndërpres, po. Po gjithë kjo situata mua tani realisht më nisi deja vu. Pse? Sigur e kam parë në një ëndër. Me vërtet? Të betojmë, po, nuk është sa ka plak. Dhe me thënë ke filluar të ndërrosh për mua, dy gjose... Jo, jo, jo. Jo, shkërë si ta marrë si pëtare ti. Kemi konflikt interesit, të lutëm. Po, pra, normal. Pasaj ti e shoqe nusës, apo? E, pra ndem po të. Shoqe nusës, oke. Shoqe nusës. Qaho, Bora. Qaho, përshëndetje si jeni. E, po janë dhe unë, do një kafe, keni pi kafe? Nusën të të nuk i një akko. Oke. Ori, do t'jesh... Mos të thella. Mos të thella, oke. Ori, do t'jesh pjesë e politikës apo e PD-s? Kam baruar historia ime. Unë jam pjesë politikës, oke, po dëshira jote është që t'jesh pjesë e politikës apo e PD-s? Kur mund t'i kem të dyja, pse zgjedh një? Jo, më jo, se dy... Jo, unë duat aty. Sjetë, unë nuk majem. Unë duat aty. Oke, pjesëmarja jote në politikë ishte sepse ti ke qef politikën, apo sepse të pëlqen Partia Demokratike? Unë e kam patur gjithmonë qef politikën, kam qenë gjithmonë aktivizuar edhe nga ato të rejat që nuk i mbyllë goja dhe donte gjithmonë që të shprehte të sajën për çdo situatë që ndodhte. Edhe më pas u interesova për Partinë Demokratike, kam qenë zëdhënës e Partisë Demokratike, kam qenë pjesë e Këshillit Kombëtar, kam qenë pjesë e strukturave, kam për fushata. Na, na, shkuaj, shkuaj, një listë, një listë, bëj një listë. Kështu që mendoj që deri këtu në një farë mënyre ka rrjedhur nëpërmjet punës edhe një farë meritokracie që bëri mua që sot të jem në tagrin e kandidatit për deputet. Dhe mos tarojmë, kjo është vetëm pjesa medicinale, apo? Kjo, unë mund të them që është një ilaçet më të mira. Oke, mirë. Vitamin. Po ka rrjedhur, në mos ka rrjedhur, do pikoj është ajo, po. Ori, një pyetje, a do doje të ishe pjesë e PD-s në kone Berishës? Pa tjetër, po kam qenë një. Jo, jo, në këtë... Në kandidoja. Në kone Berishës. Kandidoja, më një keshë. Seriozisht? Po mendoj se... Romeo, unë mendoj se imi... Jo, nuk të jemë në shumë, po pëse jo. Si jemi? Sigurisht. Mendoj se jemi akoma në kone Berishës. Dëgjoj, Berisha nuk ka... Ti mendoj se jemi akoma në kone Berishës. Berishës nuk i në kur koha. Nuk i në kur? Ja. Êshtë si në të veshje që... Êshtë si Jordan i Nike-ut. Se jo, mund të nëzjeri dhe një produkt tin. Qa të të? Dëzë ishte ideje keqe. Qa të nëzjeri? Një palatletë. Një palatletë. Po, si Jordan. Berisha style. Ja. Dhe unë mendoj që të api dhe një dyqanë me slim shirë, përshumë. Berisha style, e të putesh, a dhe? Dijon, nuk do ishte një ide keqe, sepse unë kandidoj në njësin 10, kështu që... Apo, do ta kisha dhe votuhet dhe të trejtët. Rrugisë në salës e mbulon njësi a jote? Rrugisë në salës? Jo? Ja. Jo? Po, embulojmë. Embuloni? Embulojmë. O, pra, oke. Kemi mbuluar gjithmonë. Që të apte dyqanin po shpiz, përshumë që zbiste me shapka. Ka, është tja bëjmë i vjetë më të letë, pra ne po... Mirë, por, më sjaro pak, qëfar mardhine kemi bashën? Të flasim qësi këto përshumë. Shumë të mirë. Qëfar mardhine kemi? Qëfar mardhine kemi bashën? E kam shumë të mirë. Po. Aha. Edhe bashkëpunojmë, kemi punuar bashkë, kështu që... Ke mardhine shumë të mirë. Mund të aqua shok? Jo, njeri të afërm që ti konsultohesh për shumë më atë? Që konsultohem pa tjetër për gjitha levizet dhe vendimet politike, por... Jo personale. Shok që të tipi... Jo shok, se fola... E pim kafe edhe flasim përgjia. Ja. Oke, do me thërë, ti një qofë se mërë tani telefon, a i të përgjigjat? Pa tjetër që po. Mu të apërvojmë? Po tani do ketë në raka, i zë do të qatë ndodhë. Po jo, ti e shkërë në telefon, mu të apërvojmë? Do të kjo po mërë. Hajde. Mu të apërvojmë. Ore, qka ndodhër nga një si atë pesë? E bëjmë. Qka ndodhër nga një si atë pesë? Unë tjerë duat i digjoj zërinë, e bëjmë do të amarin telefon? E bëjmë do. Ori, a të përdojnë të telefon apo jo, Ori? Digjo, telefon... Ori, Ori, Ori... Ori, nuk do ma hapi dhe do duke që mos ma hap. Jo, nuk, si është i provoje. Ta provoje. Qatë këtë shkuara i madhi lartë. Po, thuaj që jam një emision edhe thjesht doni të shkoni mardhënje që kemi në të dy bashkë, po e bim marketing, numërit 9 dhe voto 18, thuaj dhe mbyllë. Shumë dakord, shumë dakord. Kam vetëm halën që s'do ma hapi, se njësë si unë nuk e kam telefonin tani nësa i bje, për shumë. A ty është, jakur, që o zotë i shala jo si bështë të telefonin. Ori, do t'a bim apo ja? E bëjmë, mo? Telefonin. Telefonin. Ja të shkoj unë. Shkoj unë, prezentuesja kryesore emisioni. Prezentuesja kryesore emisioni. Dridi. Nice. Okej, nice. Okej. Të lutem mos bëjmë mesazh, të lutem hapë telefonin, të lutem hapë telefonin, të lutem hapë telefonin. Po nuk e shef harroja. Me viva voce të lutem, ha? Kthe, si e ke shënuar emrin? Mos e ke shënuar emrin motrës Lulzim Basha? Dhe na gënje? Na gënje ne. Si e ke shënuar emrin? Dallohet nga zëri. I madhi kryetar i përgjithshëm i forcave, apo? Jo, okay.
Okej, okay. Se ja kamera se ne, okej. Okay. Okay. Afro kamera. Numrin e ka publik. Tek te patente se paske nga ato ekrane më duket, ato 50000 lekshet. E kam thyer në fushat. Si jeni ju që do bëni deputet, more, sa investoni te vetja. Okej, okay. Me viva voce këta nga kamera. Loud speaker lol. Si, ka për blok. Ka po pse mo? Ja, si mund të jetë Basha, do me thënë, në Delvin ndërkohë, nuk disa njerëz dhe ta mbaj dhe telefon dhe alo, ori, po, ka një për popullin. A ishë për, popullin, se ju do votoni partin. Shumë mirë, mund zgjidhe ta meri dhe në WhatsApp, s'ka lidhje. Anyway, ori, çfarë ka Basha që nuk e ka Berisha? Diçka që Luli e plotson, domethënë, që nuk e ka Berisha. Janë të ndryshëm të dy. Janë dy modele politike shumë ndryshe. Tregu pak për na tregu. Berisha është krejtësisht ndryshe, e njohin gjithë. Basha është një model. Dhe me moshë nuk janë njësojmë duket. Për më tepër dhe Basha është binjakët. Çfarë është? Binjakët është mirë. Yeah. Ua, gëzuar. A shkon ti ça moshe? Prandaj erdha ose e dia që kishte ju të përbashkët. Çfarë moshe dhe çfarë shenje je? Se ka dhe un jam 34, e kam ditëlindjen me 21 korrik. Është shumë e rëndësishme që ta analizoj. Jam për një ditë Luan. Je ka fora? Po. Sa e ndjesme, sa e ndjesme. Sa e ndjesme, sorry. Okej. Okay. Jam njëri drejt pra. Po mirë, domethënë jo realisht çfarë ka Basha? Që nuk e ka Berisha, çfarë e plotson, çfarë ka diçka ndryshe Basha? I ka të gjitha ndryshe, është dhe më i gjatë. Unë e kuptoj se janë i njëjta moshë, i kanë të gjitha ndryshe. Po. Por çfarë ka të gjithë që gjithë që mund të thuash për vetë Basha, njësë, Basha është një politikan, një modeli disi më të qetë. Është më modern Basha se Berisha në mënyrë. Është më modern, ka një tjetër vizion. Ka leadership ka Basha komplet tjetër përqasje. E kanë të ndryshën dhe leadershipin Basha. Tenton të imponohet ndryshe nga Berisha. Berisha ka qenë më autoritar në një formë tjetër, Basha është autoritar në formën e tij. Do të thënë janë krejtësisht si lider, janë krejtësisht të ndryshëm, prandaj dhe nuk të bëj dot një diferencim sepse ata janë dy lidera. Lutem Morina, thuaj çfarë ka ndryshe që të gjithë mos ta presim montazh. Flokët. Lutem. Flokët. Okej. Okay. Ja. Flokët. Shumë faleminderit. Okay. Bravo. Në çfarë do të duhej të zgjidhem midis Bashës dhe Berishës? Këtë zgjidhje. Bashën? Pa. Oke, okay, shumë shumë. Paske qenë fort. E fort shumë paske. Kam qenë e fort që u kandidoja për forum i rinor, se ma kanë bërë para një 7 vitesh të pyetjen, po bashën tash. Si është, e prapë kanë gjelë mundje si pyetje, themi të drejtën, kanë gjelë mundje. E pra, më vjen keq. Si mos ngeli. Oke, ori, nëse ti do të bëshe deputete. Pa. Kush vlen më shumë, rroga si deputete apo rroga në televizion? Dëgjoj, kjo... Se ju nga topi paguajni dhe shumë, kam dëgjuar. Nuk ka qenë... Keni rroga të mdhaja. Nuk ka qenë zgjedhje financiare kjo, sepse unë... Po ne punojmë gjithë pra të lartë, s'ka linje fare. Jo, unë kam punuar dhe kam patur financa shumë të mira, kam bërë gjithmonë nga dy punë, kam punuar gjithmonë privat, jam dedikuar punës... Nuk kam patur... Për të paguar mirë dhe me një punë, a e një... Jam dakord. Okay. Dhe ky është momenti që unë paguem vetëm për një punë. Okay. Po kushtë avem më shumë, rroga si deputete? Deputete. Rroga si deputete. Le tjetë sa dë ullët, ja vlen absolutisht. Ja vlen? Po pse ja vlen, apo? Sepse është dëshira që të japësh të gjithë kontributin dhe energjitë të tua për një kaos që nuk mund të paguet më para. Okay. Ja për presi politikane... Unë po flasë si ori që këtë gjënë sot e beson realisht. Po le dhe në vetën e tre tani. Bas. Si ori, okej, është bërë politikane tola. është bërë. Dëgjo, ke shumë drejtë. Kështë e mirë. Nuk më pëlqe fare kjo e folare në vetën e tre të drejtë, po më pëlqe shumë si rëllapsi jëtë. Po vra, të kjo në banerë që të mund si rëllapsi jëtë, ka. është me si e kakije. Okej, e kakije. Jo, realisht, nuk e frikë se mund të vonohet rroga si deputete? Ja. Ja? Ja, shteti shqiptar nuk mund të ke kështu. Super. Mirë, ori, në qofë se ti bësh deputete, që mua do më bëhe shumë qefi. Pa, unë do bëhem deputete. Po, oke. Tani po them, javës tjetër, në qofë se zidhesh. Javës tjetër, unë bëhem deputete. Oke. Në qofë se bëhesh deputete, i Duart Orgjini për ori, sepse realisht me qefi, në qofë se bëhesh deputete ori, a do bësh më reklama... Në Instagram për shumë të kontaktoj një kompani farmaceutike dhe të thotë, ori të lutem, dua një postim në vo dhe 4 story. Ore, dëgjo,
E para një pse e ke fiksimin me këto kompanitë farmaceutike se po të ilaçet çove prapë. E dyta, dëgjoj. Nuk do bëj reklamë në Instagram edhe me thënë të drejtën nuk është se edhe kam bërë shumë reklama, kanë qenë shumë falla reklamat që kam bërë. Okej, është një qendër që po hapet qendër depilimi, që po hapet. Ori dua një postim në wall dhe katër story. Sa ke çmimin? Do ta bëje? Nëse ajo qendra më ofron për shembull shërbime falas për një kategori caktuar vajzash që unë do doja t'i ndihmoja, edhe do doja që t'i kënaqja. Se jo, jam bërë kështu. Seriozisht? Po. Po. Çka mendon për vajzat dhe për leshin e tyre? Po mendon për popullin Mordonal, po mendon për popullin, se kupton këtë gjendje, po mendon. Po ti ri çake, ke ndonjë pyetje se shoh që i menduar gjithkohës plak. Un pyetje për Orin. Po ja po bëjmë një pyetje. Ha, jepi. Mos pyet për kavajën. Jo, zonë. Jo, më tepër për, domethënë një pyetje kështu. Si do? Si mi kesh, ta bëj unë këtë pyetje. Ti jam i kesh apo? Duke qenë se duke po jo, unë jam i kesh. Do bëj pyetje si mi kesh. Hajde ti. Si mi kesh a që jemi? Sa kesh, mi kesh. Sa gjë. Ideja është, Ori, duke qenë se ti je re, si në mosh edhe në këtë gjë që po bën. Mendon që do të ndihmon dhe për shembull, ku diu, një mjekër ose një pacient. Si ti se më besish. Ti një gjë e vogël për shembull, ja. Dija, për mentalitetin Shqipëri që femrën nuk është e pranojnë kollaj, sidomos në pozicionet të tilla edhe në vendimarrje, edhe unë prandaj edhe jam e lumtur që jam politik sot edhe kandidoj si deputete, që të paktën ta bëj diferencën në këtë pjesë, për ai sa unë do mundem. Po, mund të më ndihmonte një mjekër, po, mund t'a provoj. Okay. Mund t'a provoj? Po. A do të... Ma pse jo, mirë pres një dhurat në këtë pikë, mbas 25-ës edhe kur të duhet... A mund të kontaktoj me këtë kompani që do të kontakton të ty kur... Të leshit. Të leshit. Të ata përveç heqjes dhe të shtojnë. Po, kontaktoni me një kompani leshit, që të më bëj një mjekër leshit që ta kem për... Oke, një postim në wall dhe 4 story. Oke. Unë e di, do më thënë, që gjithë Shqipëria e di që ti zgjohesh herët në mëngjes, se ke emisione mëngjes e tjerë e tjerë. Si a bëni për mbledhjet e partisë herët në mëngjes, sepse kam dëgjuar që realisht Lulit i pëlqen pak të flet, të zgjohet vonë, kështu. Ke dëgjuar, jo se ke fjetur në njerë me të. Jo, dy herë, e kam parë unë njerë. Jo. E para unë e kam shumë problem të flet. Unë kam shumë lere, ta futi pra. Jo, realisht këtej përgjigjen, unë kam futi. Unë bëj çfarë bëj, unë nuk flej gjumë. Anyway. Unë i taksi në iki unë. Nuk ka lidhje. Mbledhjet i kemi dhe në mëngjes herët dhe në dark vonë. Nuk është se ka problem. Ja, i kemi edhe në mëngjes herët dhe në dark. Nuk është se thot për shkak merr 3 herë postu përgjigjat e para, merr 3 herë sa të më zgjosh. Jo? Jo. Ti s'ma shoj si kuriozitet, e kam e dëgjuar. Ore, ta thash, ke fjetur. Ta futi, jo ta thash. Nuk është se, jo. Ta futa një. Pas ka se i mirës dreqi, i mirës. I mirës dreqi. Oke, Ori, unë jam kurios të di, pse 18 vjeta? Sepse realisht, unë do doja që ti ishte ndoshta e 7-ta, e 5-ta në listë. Do të jo e para. Që 20 do kishte? Unë jam një vajzë re, jam në këtë sfit për herë të parë, kandidoj për herë të parë. Shënë si ka moshë? 18 është numri më i bukur që mund të kisha, 18 vjeçare që votojnë për herë të parë. Unë edhe një herë kësen të këtë 18-ta ime, të gajo mëndësi. Dhe fundja për ne të rindë, në gjërat nuk ka nevojë të jenë të lehta. Mund t'ja dalin vetë. Oke. Dhe ta tregojnë forcën. Oke. Nuk është ka qenë zgjedhja jote ose vendimi jote që në momentin që more vesh ti do të presë pjesë e kandidimit për deputet dhe orën vendos na fundi mua skaqi vetëm marr pjesën. E pastaj u bre pismend apo jo? U bre pismend i thash bashës, dëgjoj, më vërtet 18-ën mua. Po kur ja the bashës, ata hapi telefon? Ja. Jo, okay. Ja. Okay. Ori, që gjithë e dim që aftësia bazë e një politikani. Ky është Çimthi. Çimthi po. Çimthi. Ky e ka emrin Çimth. Për gjithë publikun, dua trokitje për Çimthin, faleminderit. Or, aftësia bazë e një politikani është që të ketë aftësi bindëse. Po, jo. Je dakord me këtë pjesë? Dakord? Okej. Okay. Jemi gjithë dakord? Votohet sa po sekondët? Okej. Okay. Tani ti, të lutem, për treguar aftësinë tënde bindëse. Më bindë mua që ky uj është verë. Uj është verë? Po.
Më shkon sy mua. Na bind pra që aju i shverë, të lutem. Të lutem, më bind. Më bind. Të doja të bindja që është një gjë tjetër. Të lutem. Bëja. Më bind. Aha. Okej. Splaj 6 në lartë. Aha. Okej. Na bind. E di që Franca ka në verë shumë të mirë. Interesante. Sidomos edhe zona e jugut. Italia e konkuron pak. Në Shqipëri kemi shanse shumë të mira për verë, për të konkuruar në tregun e jashtë me një varietet autokton që është kalmeti. Ke provuar në të një kalmet? Nga gënjë o së të përsi, më. Une, jo, aftë si një politikani, më shërë 10, më për. Nga gënjë o së të përsi, nga si ti ujnë verë, më për. Tani, tani. Okej, më bindë që Romeo është lajnë, pluta. Të bindë. Po, që Romeo është lajnë. E ke parë ndonjë vetëm pasqyrë? Kur e shef vetën pas qyrë dhe shef dy Donalda, ty mos të trëmbë, njëri është Romeo. Kur e prapë, prapë së pombi do ori. Jo, jo, unë, qiko, nuk e kam intelektin që t'jem në këtë tovëli. Okej, ori, ori, apëse a njeri u do me thënë që lëviz njësoj si mua që të pas qyrë? Është Romeo. Jo, jam unë. Je ti? Jam unë, ore. Vlajë. Okej. Ori, beson se Basha do betë kryeministër? Jo, jo, më saktë unë duaj që të mbindësh që Basha do të betë kryeministër. Basha do betë kryeministër, është e vërë në amësi. Se do dhe toni në do të gjithë të frakë, të gjithë të toni në frakë në frakë. Po, oke. Oke. Më bindë. Është koha për ndryshim. Aha. Dhe Basha do bëhet kryeministër dhe këtë po e kërkojnë gjithë shqiptarët dhe po presin me padurim që të shkojnë me 25 dhe të votojnë. Po mirë, okej, gjithë shqiptarës mund të ashtë ori. Të gjithë o të gjithë. Kjo është fjalia që të tani. Përve ta, një do të grupi. Por, ju si forës politike. Dhe gjithë shqiptarja dhe ata, gindajmë. Ju si forës politike, nëse umbni, qëfar fjallie do vish do të thuar se unë do të fëtoj prapë? Po nuk do humbim, shërë se jam parë të po fare me mendu, do me ndoj vetëm për ato që do thërë pas fitores. Po plak, e zëmë si kur, fa. Bas 8 vjetësh? Po të orezie si kur. Po nuk e zëdo, do. Nuk e zëdo? Jo. Mirë, nëjse. Mirë, ori. Êshtë si të zëmë bru me farkosi. Po e zëmë. Ama sa i mirë, sa i bru me farkosi, jo? Në zëmë. Sa shtu e zini bru me një? Në zëmë e kështu, me farë qështi. Pa i cik maja. Me cik maja. Maja. Me cik maja, po dhe me këngë të Devis Gjerau. Orë, ti e ke takuar në njerë Berisë nga afer? Pa. E ke takuar? Kur ka qenë e refundit? Në të regotë të vërtetë. Hera e fundit ka qenë në këto aktivitetet që bëhen nga partia demokratike. Oke. Dhe me thënë NATO jemi takuar, por personalisht. Në zyrë ka qenë para një 4 vitesh. Oke, para 4 vitesh. Po, që mëftoj pasi kalu një farë periudhe nga kandidimi në forum mirinor. Po, se nuk mëftoj prapë kështu në zyrë, apo? Edhe, po që to mëftoj mua në zyrë? Po që a kuptimi ka përshkosh? A njërës tjerë, pjot. A i është shumë i qartë kur tëftonë, mëftoj për të falenderuar, për të më dhënë urimet. Mëftoj sepse kishtë një problem e telefoni dhe nuk dinde të apërdojt e të aplikacionim ka ore. Ka edhe! Ma shiko pak të me pak që fëllë kjuri. Êshtë. Se kam, se kam. Se ime, do me thonë, unë kam përshtypjen se Zotë Berisha jeton në një kull. Jeton një kull shumë të lartë, me shkallë këshu në formë remulake. Siran puzzle. Por siran puzzle. Dhe Basha në gjitet... Ja puzzle janë vetë. Po, po, okej. Dhe Basha në gjitet, gjitet ditë për ditë në për ato shkallë të shu, edhe gjitet të lartë. Ore ti, e nise me ëndra me mua, tani po vazhdojnë me ata. Edhe prej që ti thot Berisha të shka në vesh. Edhe pasaj Basha së bret pra poshtë, edhe aji është kontakt i vetë me Berisha, nështë këshu? Që Basha ka kontaktin e vetëm. Ku ke fjetur, mbre, mama? Ku kam fjetur? Në po të njëti vënd që flejt gjithmonë. Dhe nga njëta anë të betojnë dhe nuk kam për azit, të betojnë. Ka shumë anë azit. Po, drohi njërë vëndin, mbre. O, du të ndrojt vëndin. E zëmë se do hysh në parlament. O, du hy, nuk e zëmë. O, po ty drita për ti madhi zotë. E zëmë se do hysh në parlament. Që si do ja bësh me rogën, realisht? Do mbajt Po televizionin pa tjetër. Do t'a lësh televizionin?
Po pse duhet ta nisë televizion? Ai është, dëgjoj, televizioni tani më është një vendim i marr, nuk ka se si të vijoj më. Topi, ndiqeni, Çështja është që unë u tregova korrekte bashkë me televizionin edhe ne kemi bërë këtë bisedë për të përfunduar këtë sezon, duke qenë se edhe fushata ishte në mes dhe nuk pam asnjë problem, përsa ko unë jam korrekte me punën që Atër ti po më thua... Parlamenti fillon pas shtatorit, kur bëhet dhe qeveria re. Okej, që ti merë dhe ato rogat që të kanë gjerë. Okej, okay, tamam. I mba e to lekët, okay, mbledh mirë, i fus në sirtar që ti kemë pas të. Bra, Ori, ti po më thua që ti do të alësh televizionin që se ti bëhesh deputeta? Jo, unë do të alësh gjithsesi. Ah! Sepse unë do bëhem deputeta. Dhe unë tani më jam në politikë. Okej, okay, këtë kemi të regjistruar dhe kjo gjatë do të transmetohet. Po në qoftë se ti nuk bësh deputete, 1%. Do ta lë dhe jam në politikë. Do ta lësh? Do ta lësh prap? Pa diskutim. Ky është dotim. Ori ne pia largoj nga televizioni, po pse moj Ori? Pse? Pse edhe në qoftë se nuk bësh do Po po e bëre pse ne do tani si pyetje do të thonë mirë, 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 largohesh. Mirë, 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 ti që flet kaq e sigurt, që e kaq e sigurt. Ja të vonuar rrogën më i vajzën në parlament. Në parlament. Do shkosh te borderoja mirë rrogë, ore ka dalë ajo inja. Do të më jepni një kafe se kam ngelur përpara. Seriozisht? Po. E imagjino do të veten te parlamenti shqiptar që thua borderos parlamenti, ore ka dalë ajo inja. Thonë jo mos. Dëgjoj. Të mbasa në telefon edhe të thonë Por e qa beta një, akoma se kanë zira tamur, për puf, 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 puf. Unë e kam patur mardhenjën e punës shumë të mirë me gjdo individ dhe kolegë që kam punuar në gjdo punë që kam qënë. Kështu që dhe ma të zonjën të parlamentit, të kuvendit Shqipëris, të bëhem i keshë, dhe e them të gjokur, dhe një roga muat parë. O, një super. Qingji urta pi dy nëna. Qingji urt, ta së bënë sot, po. Një pi, një pi. Po mirë, një pi edhe kisham, për... A ju zhit hale? Ke marrë për sipër halet e popullit? Ka marrë për sipër që ti dëgjoj edhe të jem aty dhe të bëj të mos kesh asnjë mundësi për të shtruar tryezën, mos kesh asnjë mundësi për të punësuar, si se për tona, mos kesh asnjë mundësi për të marrë letrat e pronës që është thjesht detyrim i çdo institucioni, se di pse akoma në 2021 diskutojmë, faleminderit që bëre punën tënde. Okej, po pra. Ti di ke zgjidhur? Mos qesh asnjë shpresë dhe ta konsiderosh që në këto zgjedhje me 25 është shpresa e fundit që Shqipëria ka. Po, okay. Kjo është e dhimbshme. Po marrëdhënien. Marrëdhënien me këtë lojësisë, si e keni me këtë lojësisë? Çfarë bën këtë? Unë nuk kam ndonjë kontakt me thënë drejtën. Nuk ke kontakt? Jo. Të kanë nesh në Instagram e kështu apo? Sepse un kam jetë shok që më kanë nesh në Instagram. Se kandidojnë për, se kandidojnë për gjësërinë të ishë në Instagram. Seriozisht e gjeni? Një është emancipuar. Jo, se gjësërinë e Instagram. Kjo është emancipin dhe demokraci. Mirë, okej. Bitë gjitha. Nuk më pëlqen. Ju përshëndesim. Ja tërheq veshin edhe shumë gabim kanë bërë. Po, vështitja gjithë veshin. Misht nuk zgjidhen si pas ngjyrave partijake, misht zgjidhen për tjera vlera dhe nëse dikush ka... Po, si më duke si Michael Jackson, black and white. Një tjetër bindje... Po, po, se s'po më zgjumi. Është i mirë pritur të ketë, të mendojnë ndryshe nga unë të gjithë. Po, kjo s'na bën armiq. Po, a je dakord me, sepse pyetëm dhe folëm dhe pak në pjesën e parë, a je dakord që presidenti i vendit bën fushat, apo nuk e qënë fushat i atë që bën Iliri? Jo, nuk jam dakord. Nuk e dakord? Unë kam studiuar për juridik. Dhe me thënë të drejtën... Me thënë të drejtën, unë nuk e kam ndjekur shumë se dhe fushatat tani më bën pak më inaktive përsa i takon, jam kujdesur që gjithë kohat shkoj për gjithë informacionin dhe atë që farë ndodhë dhe lidhet me qyetarët kryesisht, nuk jam marrë shumë me këto lajmet dhe titujt thjesht politik, por absolutisht që presidenti është presidenti, edhe kjo gjë... Vëtjet asian, ka të drejtë. Oke, mirë, se dollat e halet e popullit, ne kemi dy... Dije, ju keni halë. Jo, ne kemi halë. Do nazistë në gjithë. Do nazistë në gjithë. Jo, që si ju dhe do ju zhitë në gjithë, ju rini me ndoni tani, jo po për që halë në gjithë. Kam letrat e tokës të... Jo. A keni halë, ku dhjën? Ku ka, mos të lëndë zoti pa halë nga ato shpreqë, se dipë se kanë dalë. Okej, ne këtu në emision kemi halë, sepse kemi realisht një familje me halë, edhe do donim që ti t'ja zhitë këtu live. Okej, ty në studio kënari me Sonidën. Oh!
shkojnë deputete. Hajde, uluni. Uluni. Uluni dhe. Dhe mos kërceni se jeni në hall, more. Hajde duke qarmë. Atëherë zonja deputete që ta sqarojmë edhe pak në hall. As kështu si pak. Genart me Sonidën kanë një hall. Sa vjeç është halla? Halla, aq, aq, aq. 18, a? 18, 18, është rinu halla, është rinu. Seriozisht, bravo. Është rinu. Bravo. Halla thot votonin. Që nga mosh me Berishën. Halla thot, nën fryte dhe fërmës shenjë, nën fryte dhe fërmës shenjë dhe 18. Bravo, bravo, bravo. Tani, shpejt se ka aktivitete, zonja deputete. Thuaj një pak hallin, ju lutem. Hallin e figut kemi. A, që halle, që halle. Prap me figun të. Prap me figun të. A, që halle, që halle. I morëm diplomat Amerikë, për snapin u i fare. Së futa në pun për 8 vjetë, së futa në pun për 8 vjetë. O, shkoj të dapi, konkurojt të dapi. Konkurova 7 herë të dapi, së futa në pun. Dyre fitore, së futa. Tërsi kemi halin që marim në licencë figu, që se më fiqë. A do në emë në licencë figu, që se më fiqë. Në që se vini në pushtet, a do e legalizoni figu? Licencën e figu? Atërë. Kur ne të vim në pushtet, do legalizojmë fisht, dardhat, patëllxhanat, domatet, do keni mundësin që ju të punoni edhe me fruta, edhe me perime. Qishur, pas ka vlerë të nga mbosh, pas ka vlerë të nga mbosh, ta mjeli, ta mjeli. Ta mjeli me uli, me qitro, me portokale, me fish. O dhe miria, akoma prit edhe pak. Këtë, jazit do të halin ori? Pa, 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 pa. A, qishur. Telefoni ori të ka për të qëndruar hapur. Bas datës 25, ja, më t'u ajap numën tani. Qishur. Më meni në telefon dhe do kujdesim personalisht që... Qishur. Sonida, ti kujdesu për fikun e bardu, po kujdesu për fikun e zi. Më mirë. Si Eva dhe Adame, dako. Si Eva dhe Adame. Do t'jani bashkë, do t'jani bashkë fisht, ori, do t'jash me Sonidën. Unë besoj që meritojnë, basi ne t'ja dalin banë basi 25-ës, që Sonida bashkë me Gennardi të muftojnë në prodhimin e tyre të parë dhe t'i hanë bashkë fisht. A, do bëgjën pushime në borsh të vitë nduke, do bëgjën pushime në borsh. A, pa, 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 pa. Vetëm në Shqipëris ka. A, pa, pa, pa. Legalizoni fiku njërës. A, pa, s'ka po dhe turizmin ori, turizmin, a dhe shfaqim me turizmin. A, pa, pa, një përdojnë. Ajde turizm, ajde më vlore, më borshë, në gjithë vëndet ande. Bravo, bravo. E dhe viri. Ori. Majtemës figut, i kapë dhe nga dy vota, themu. Votoni në në të të... Publicitet, kalëm publicitet, kalëm publicitet. Mërme, o dalë një sekund? Dalë pa. Këmë se pënë si së mërë, një sekund. Se ke, jesë mërë? Po përse të kështë si plakur, si rudhur? Se këshu jamë, jam i lodhur. Një lodhur? Da, jam i lodhur. Të duke që i lodhur, po qëfar bënë që më banë fityrë në këshu ti? Ha? Qëfar bënë që më banë fityrë në këshu, po tamë? Qa bëjmë Allah e lajë është, plajë është? Kaq? Kaq? Po mirë ti, nuk mendo se ka ardhur koha që ti të marrësh një informacion më shumë për fityrën të ndë? Qa e fërëzim, si qa unë? Legen jam unë. Je, lëmreat, mu, sa t'ket sapun rogozhine, vla. Gjo, dhe ka një arsye. Ka një arsye pëse ti fletë shumë. Pa jelë. Se e budala, dhe gjo, mu. Tani, shko kur që ideja. Ideja është që ti të përdorësh produkte cilësore për fytyrën, sepse dhe meshkujt duhet kujdesen për fytyrën e vetë. Meshkujt? Po normal, e. Për që atëm që legena imi? Po normal. Po jo, pra. Duhet kujdesen për fytyrën tënde, mos të të bëngë të rudhat, mos të kesh shu fytyrën me gropa. E kupton? Ha? Po pra. Se o mua do ma fusë shi. Po nuk ka fusë ty, mu jo, po të gjo. Duhet të përdorësh produkte për fytyrën dhe produkte cilësore. Si janë produkte të Notes Korean Cosmetics. Dhe për bura. Po pra. Bura që për qatë për ti. Po është kërtur për vetën, o budala. Sa të kemë sa punë burguni, jo. Dhe që mu është kërtur për vetën që ti të kujdesër për fytyrën tënde. Dhe të Notes Korean Cosmetics, ti gjenë gjdo produkt për ta mirëmbajtur fytyrën tënde dhe ti të dukes si qënë 20 vjeqë. Po është kërtur, mërë, idiot. Po është dhe për bura, për meshku. Unë jam të Notes në blog, dha. Ti, vazhdo. Thank you.
Zonja... Ja sa të mbarojnë, Duart Rokitin. Zonja Deputete, mos u mërzit. Unë nuk e kuptoj, ne nuk po Duart Rokitin fare. Një sekund. Ne nuk po Duart... Një sekund. Ti gazetar i vogël. Dhe me rogë minimale 325.000 lek. Ej, po përdosni mediat, po përdosni! A bëjnë takë shumë, qa bëjnë takë shumë? Jo, të lutem. Qërësi se vërdoni në Turkia Demokratike që... Prit, atër, kenë një deputetën para, zonjën, apo zonjushën? Zonjë. Zonjë që është? Po ti se martuar. Me gjuhë letrare pranohet vetëm zonjë. Pranohet vetëm zonjë? Po, për etik në mënyrë që... E pranohet një të pëtës, apo? Kami pjetë, kami pjetë! Gjuhë letrare pranohet të gjithë. I pranohet të gjithë. Në parti, po. Oke, kemi zonjën, deputete, dhe mund të filloni nga pjetit, por ju lutem, se s'keni pyrë kafe akoma. I ofrojmë një kafe gazetarë. Qështë kjo përdhosje medjave, më sotri? Qështë kjo përdhosje fityrës gazetarë, ndje kesh? Po, po, po. Ti japim dhe kafe, thoti? Në fund, po. Do t'i firmosi faturat, si t'i japim lullit? I paguajnë vetë. I paguajnë vetë faturat? Pse ju i paguajnë vetë faturat? Nuk i paguajnë lulli, të të fushatës? Oke, mirë. A të fillojmë ato pytjet se dhe i vend tjetër. Po, vazhdojnë. Me le. Ti vezë e vogël aty, po, vazhdojnë. Po. Kam një seri pytjet njëra mbas tjetërës. Oke. Shpejt e shpejt. Pytje parë. Pytje parë. Zdo hash, do mbjellësh, është shpreja populore. Dhe me qëfar do të shëqërosh? Këto pytje kam unë. Ato që do korim, pasi të kemi mbjellë mirë, sidomos në bujësi, do t'i ham të tëra dhe do t'i ham të gjithë shqiptarën. A të lumgoja. A të një njësë të frimë që të gjithë të jeni të toshë. Pytja dytë. Keni premtuar shumë premtime. Aqë premtime të mdhaja keni premtuar si Parti Demokratike nënta, sa që keni thonë që do bëhet deti kosë. Ta si, u bë Shqipëria si Luksemburgu, do bëhet deti kosë, kur do bëhet deti kosë? Deti na e bën kosë, ne do t'a lëm dete, do t'a shfrytëzojmë për turizmin. Prit, se nuk konsiston këtu kjo pyetje. Kosin. Hajt, apo pjet? Apo pjet. A, pyetje me vëmend. I lutem, po. Jani ignorant. Po përdhosni media, po përdhosni figurën e gazetarit. Media e lirë, po media e lirë. O, Genart, kena i punë, do me ikë që të me le të të qështë. Me leje. Po, me leje, juve? Që ke emri, me leje? Me leje. A, me leje braho. Ku televizion i e ti, më falë, se ku e kam parë të. Ti mund të ikësh me leje, ndërga. Ti si gazetar, je i ri nga këto anë, më duket punë. I ri dhe kam arë të bëjë revolucion. Mirë, ma të mëndje esti. Kam një pytje shumë të rëndësishme. Po, vazhdonim. A bën fëmiti? A i e nga këto që bën fëmi, do më thonë. A i e nga këto që bën fëmi. Nuk e di akoma se nuk e kam provuar. Nuk e kemi provuar? Si të bën një fëmi, apo? Kur do bësh fëmi? Kur do bësh fëmi? Kur ti vi ora. Kur ti vi ora? Me thënë ti lind. Unë kam lindur vetë si fillim. Më ka bërë mamaja. Ti lutem, po vazhdoni me pyetjen tjetër? Kajshishë. Falimderit. Ti lutem një vizit në asajme. Një vizit. Oke. Po, ti qunë aty me të zezas... Përshëndet i erë. Pipëthi të vë. Pipëthi të vë jeni? Vështë da pipëthi të vë. Këndjes janë të rezikshëm. Ju keni dhe një portal, apo jo? Pipëthi.com. Pa, pa tjetë. Shëqërojë, gjithë shëqërojë. Ori. Po. Deputet, e? Mirë. Oke, jo. Pytja im është kjo, Ori. Arsimi të të rinjë, të lutëm. Do të ndryshojmë... Po nuk ishte pyetje, Majorit. Si, a i tha pyetje ime është kjo arsimi të rinjë, kaqë. Pra që për të bëni? Jo, së përgjigjeni. Po, bravo. Tjetër, kja? Oke, kam. Po, pa tjetër, pa tjetër. Mund të thuash, po, le të thosë, zënjë deputetë, janë këtë pipësit. Do të ndryshojmë... Janë këtë pipësit, shu janë... Arsimi do të akthim në prioritet dhe do ndryshojmë ligjin për arsimin e lartë. Një sekund. Ke pyeti tjetër? Kam dhe një pyeti tjetër. Tani, qa do bëhet me kamat vonesat, të lutem? Se keni thënë që do t'i fshini, do t'i eliminoni, apo jo? Të gjitha. Të gjitha? Apo një sekund, të si po ne që kemi paguje, jemi idiot, dhe më thënë. Pa Europën këtë popullë, Pipëthi të vë, në datë 25 frinë, të rëkonë qështë që ishin të tretë e fjallës, Pipëthi të vë. Te i përgjigje të lutem, sepse këtu po cënohet, hap të azi
e drejta dhe fjala e gazetarit të pipthit. Të lutem. Të pipthit. E ropën këtë popull, e ropën këtë popull. Mbarua do? Jo, jo, presim përgjigje po. Po kanë paguar drita. Po e dha përgjigjen ai. Do jemi ajo që thjesht ti kanë paguar. Po po, do ja japim lekët ekstra. Ekstra? Po, për çfarë kanë paguar? Po lek. Okej. A mund të bëj një pyetje? Nga kush televizion? A mund të bëj një pyetje? O debil, nga kush fal? Nga kush televizion vjen po them? Un? Po. U vi nga televizioni Dalga. Dalga? Dalga TV. Dalga TV. Nga ka të Dalgës. Duket. Por jam Dalga TV. Po ti pronari tënd, po nëse vazhdo. Jo jam vet pronar, vet gazetar, vet drejtor, vetëm një. Ah, të lutem. Po montazhier dhe montazhier vet jo. Montazhier vet. Të gjitha vet i bëj, sepse jemi Dalg edhe ne do nxjerrim Dalgën e së vërtetës. Po Dalga TV. Dalga TV, pyetja për zonjën deputete. Çfarë note i vendos Ramës nga 1-10? Kujdes. Nga 1-10. Do të jesh e sinqert. A çfarë do të bën Dalga? Dëgjoj. Okej. Më vjen shumë keq që nuk ka një sistem notash që fillon me minus, se do ishte një minus shumë i madh si notë. Po tani. Okej. Unë jam me ty pa. Ah. Okej. Prit. Kështu që po e lë 0, po do të jam minus. Po e lë 0. Dëgjoj. Okej, po nëse Rama bën koalicion me Bashën. Ha. Çfarë note do i vendosë Ramës? Do të qasë presim. Një zero me gjufk. Prap? Zonja deputete, do eshtë deputete. Një zero me gjufk. Zero me gjufk. Po. Ok, njëri ju masë ka bërë në qëtë mirë, pëse nuk të regojsh realiste, se të bënë mirë ty. Po. Të regojsh realiste, se të bënë mirë ty. Zero. Se ama i... A i që të... Zero, zero? Kështë të tarim. 9-18. Jo. 9-18. Oke. Ore, pëse nuk i bëni këshu ju? Që të bësh një thurje këte një nënte, kur të dinin plash, e këmë brapa, të shkoni voto. Edhe kutia të jetush, të apërshisin. Dëgjo, unë nuk po arrita fantazojmë i këtë që ti po thua, po nëse ma ilustron sakt me një foto të ndën, time? Atere po do të amendojnë. Këtë në betë ani. Me i fjarë, unë e bëj, vetëm se mbathje, vetëm se mbathje më vinë Turqia dhe mund të vënoj që të tokane. I presim. Mungon shumë, nuk po respektoni medien, nuk po respektoni gazetarët. Të lutem Dalga TV, të lutem. Zonja deputete, çfarë programi ke? Çfarë programi ke? Sa i gjë. Çfarë programi ke, kujdes? Të lutem zonja deputete, se kemi takim tjetër më vonë, jepi. Ja sartoj fare në kosit. Ramës mund bark. Mund bark. Okej. Jo, jo, se kuptuat. Nuk ka të bëj me të personalin, po thoj, apo jo, se partia ka tjetër. Jo, jo, jo. Ka programi kishte fjalë. Ka të bëj me urthën, kjo pyetje që bëra unë. Kishte fjalë. Po ishte pak shumë i urtë. Më lini sepse Dalga TV vjen ndryshe këtë sezon. Po. Sepse tentuam ishim me Rekeja TV, tani me Dalga TV. Pyetja ishte çfarë programi ke në telefon që dalin fotot aq të bukura aq. Ishte pyetje estetike le të them. Është një program që e kam vetëm mua se e ka shpikur mamaja dhe babai dhe Okej, e kuptova. Fotokopja dhe boja. Jep. Jep, shumë shumë. Bravo. Kemi pyetje tjetër? Okej, a do të doje? Po, Dalga TV vjen gjithmonë e përgatitur. E përgatitur, kujdesu në deputete, sepse ne do na keni hasëm gjithë këtë katë vjeçari. Jepi Dalga. Dëgjo, a do doje të ishe në... A do doje të ishe ti Josefina Junior? Jo. Unë jam Ori Junior dhe pres që të bëhem senior. Senior? Yeah. Ori në bje e superstar, Ori në bje e superstar. Ori në bje e superstar. Ishte, ishte. Ori në bje e superstar. Dalga TV të lutem, të lutem, të lutem, ku që jeni ju? Kokoreci TV, ku që jeni ju? Ne jemi Papafare TV. Papafare TV. Papafare. Dani, më të gjo, nuk do doja kur të ishe Josefina Junior? Kur? Po Grita Junior? Po Grita Junior? Nuk bëhem do të si askush tjetër, mund të jetë vetë vetja ime. Po bëhë si Grita. Majlinda Junior. Një sekund. Janë ato, egzistojnë, nuk ka nevoj të bëhet. Dalga TV se të ishë mikrofoni, një sekund. Por, por, Dalga, Dalga, të qoj unë të Grita në kavaj. Se o zishtë? Dijon, kjo Grita, ka përna i qikle kjo Grita? Ta pysë, ma. Ha? Ta pysë.
Nga që the jo, s'dua të bëjmë si ajo, ose ke i nat lekët? Jo, jo, kjo, kjo, jo, jo, kjo është muhabeti bler, kjo është muhabeti shitur, është muhabeti shitur. Po, po, patjetër, pipthi, pipthi, griu, pipthi. Pipthi, griu, se me mua në kafe. Pipthi, griu, pipthi. Ja, unë grej. Dhe u dhe të grejemi të gjithë, kështu të abydhim të emision për sante. Nisim dhe bijakët. Me Damian Gjikuri, Rorin e Biaj, sjemi të tjelë në atëshme. Ju falenderoj shumë. Zgjedhje të pashta dhe të mbara për gjithë shqiptarët. Gëzuar vitin e ri. Jo, diri, filloni, këndoni. Këndoni. Në ju kipë shtëpim. Pa, pa. Unë jam më dalë ka tivi, po pipi s'këndo. E unë jam pipi tivi, hajde pëndojnë të qitë. Do të votojnë në zgjedhje 25. When it hasn't been your day, we come on. Even your year, but I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been I'll be there for you. 'Cause you're there.